Mirëdita të gjithëve, i nderuar kryetari i Akademisë së Shkencave të Shqipërisë, akademik Skënder Gjinushi, të nderuar veteran dhe familjar të veteranëve të luftës antifashiste nacionale shqiptare, të nderuar pjesëmarrës, Akademia e Shkencave në bashkëpunim me një grup nga pasardhësit e veteranëve të luftës antifashiste, organizojnë sot aktivitetin me titull shqiptar në koalicionin e madh antifashist të luftës së dytë botërore, një aktivitet i cili mbahet në kuadrin e 80 vjetorit të fitores mbi nazifashizmin. Me atributin e kryetarit të seksionit të shkencave shoqërore dhe albanologjike, në emrin e Akademisë së Shkencave, unë po lexoj një përshëndetje. Këtë 9 maj, ndërsa shënojmë 80 vjetorin e përfundimit të luftës së dytë botërore dhe të fitores së madhe të popujve të botës, në skeqjes më të madhe të shekullit 20, nazifashizmit, ne nderojmë jo vetëm një moment historik të jashtëzakonshëm, por edhe një trashëgimi vlerash që mbetet aktuale dhe thelbësore për shoqërinë tonë bashkëkohore. Lufta kundër fashizmit nuk ishte vetëm një konflikt ushtarak, por një përballje morale dhe ideologjike midis shtypjes dhe lirisë, midis diskriminimit dhe barazisë, midis urrëties dhe dinjitetit njerëzor. Në këtë përvjetor të rëndësishëm, Akademia e Shkencave të Shqipërisë, së bashku me organizatën e veteranëve, kujton me respekt dhe nderim kontributin e gjitha forcave antifashiste të popujve dhe të lëvizjeve të rezistencës që sfiduan tiraninë dhe mbrojtën idealet e demokracisë dhe të drejtave të njerëzit. Në këtë mozaik të qëndresës botërore, një vend veçantë zë edhe lufta antifashiste nacionale shqiptare e popullit shqiptar, e cila jo vetëm që çoi në çlirimin e vendit tonë, por edhe dëshmoi se një komb i vogël mund të jap një kontribut të denj në betejën globale për liri e pavarësi. Në kushtet e një Evrope të pushtuar, kur shumë kombe u detyruan të përballeshin me mekanizmin shtypës të fashizmit e të nazizmit, Shqipëria u rreshtu me dinjitet krah forcave të mëdha antifashiste. Partizan shqiptar në bashkëpunim me aleatet, jo vetëm që mbrojtën pavarësinë kombëtare, por ndihmuan edhe në përhapjen e frymës dhe qëndresës në rajon. Ky luftë ushtrua në një faktor vendimtar për ardhjen e një epoke të re të lirisë dhe të vetëvendosjes në Ballkan edhe më gjerë. Antifashizmi nuk është thjesht një kapitull i skaluarës. Ai është një frymëzim i përhershëm për rujtjen dhe mbrojtjen e vlerave themelore të njerëzimit. Në një kohë kur ngjarjet globale tregojnë rikthime të rrezikshme të ideologjive ekstremiste, raciste dhe autoritare, përkujtimi i kësaj fitorie bëhet më shumë se një detyrë historike, bëhet një thirrje për vigjilencë qytetare, për edukimin e brezave të ri dhe për mbrojtje të pandërprerë të lirive dhe të drejtave të njerëzit. Akademia e Shkencave riafirmon sot se antifashizmi është dhe metet një vlerë universale, e cila i bashkon popull dhe kultura të ndryshme përtej kufive kombëtar dhe ideologjik. Ai mëshiron parimet e solidaritetit dhe të paqes, të bashkëjetesës, të cilat janë themeli i shoqërive moderne demokratike. Duke përkujtuar këtë jubilej, ne i përcjellim shoqërisë shqiptare dhe brezave të ri një mesazh të qartë. Historia nuk përfaqëson thjesht një akt kujtese, por një burim reflektimi dhe edukimi. Sakrificat e gjeneratave të mëparshme përbëjnë një trashëgimi të çmuar morale dhe qytetare, e cila na ngarkon me përgjegjësi për të kontribuar në ndërtimin e një të ardhmeje ku liria, demokracia dhe dinjiteti njerëzor të mbeten të patjetërshme dhe të pacënueshme. Prandaj, Akademia e Shkencave së bashku me organizatën e veteranëve organizon sot këtë aktivitet përkujtimor në nderim të fitores botërore, por edhe shqiptare mbi nazifashizmin, për të mbrojtur sa më të freskët memorien tonë, për mësimet që na jep vetë historia. Nai edhe ne si akademi po nxisim dhe mbështesim vazhdimisht kërkimin dhe botimin dokumentar e arkivor të ri,
për ta pasuruar sa më shumë me fakte, për të forcuar dhe argumente mbi të vërtetat e ndodhura, për t'i kthyer ato në mësime të vlefshme. Në këtë proces kërkimesh dhe studimesh shkencore, vlerësimi objektiv i historisë metet për ne si kriteri themelor. Ndërmarrja e projektit për botimin e ri të historisë popullit shqiptar, po ndjek pikërisht këtë rrugë. Këtu bën pjesë edhe pasurimi i mëtejshëm me dokumente të reja dhe me argumente të bazuara të ngjarjeve edhe të ngjarjes që po përkujtojmë sot, që është 80 vjetori i fitores mbi nazifashizmin. Së fundi, në emër të Akademisë Shkencave, shpreh mirënjohjen më të thellë për gjithë ata që sakrifikuan për fitoren e tyre, të vlerave, që sakrifikuan për fitoren e këtyre vlerave, dhe për cilë mesazhin që kujtesa e luftës së dytë botërore dhe mësimet e saj janë të jenë gjithmonë një udhëfys për paqe, drejtësi dhe dinjitet njerëzor. Ju falenderoj. Vazhdojmë aktivitetin me një fjalë përshëndetse nga veterani zotëri Naxhi Zhupa, ish partizan i brigadës së 8. Ja bare. I nderuar kryetari i Akademisë të Shkencave të Shqipërisë, të nderuar pjesëmarrës, ju falenderoj për ftesën që na bëhet për të qenë pranishëm në këtë aktivitet kaq të rëndësishëm të historisë botërore, siç është 80 vjetori i kapitullimit pa kushte të nazifashizmit më 9 maj 1945, dhe për të folur në emër të veteranëve që janë dhe nuk jetojnë më luftës nacionale shqiptare të popullit shqiptar, pak fjalë për këtë ngjarje. Unë kam nisupe mi 95 vjet jetë dhe jam krenar që në atë luftë për 416 ditë u ndodha midis partizanëve dhe partizaneve që i sonën Shqipërisë çlirim dhe mos tjetërsim. Luftë që vazhdoi edhe jashtë kufive shtetërore si pjesëtare e denjë e aleancës të madhe antifashiste anglo-sovjeto-amerikane deri më 9 maj 1945, çka na bëri neve, domethënë Shqipërinë, të njohur dhe të nderuar në të gjithë botën. Na bëri të tillë sepse populli shqiptar ishte ndër të rrallët, faleminderit, ishte ndër të rrallët në Evropë që rezistentën antifashiste e filloi më 7 prill 1939, pra 126 ditë më parë se sa të fillonte lufta e dytë botërore, pa përkrahjen dhe pa ndihmën e askujt nga jashtë. Përkundërsi, dhe kur ashtu më na shqetësoni, thanë se po zon peshk. Shqipëria ishte i vendi i parë në Evropë që krijoi qetën e parë partizane, qetën e Pezës me babë Muslimin në krye, që shërbeu si model dhe si bërtham për gjithë qetat e tjera partizane në Shqipëri. Mbi këtë bazë u krijua një ushtri e tërë partizane me batalione, grupe e hap pas hapi, me brigata, divizione e kopërarmata që çliruan vendin dhe që patën në krye si drejtuesa kryesor burra shteti si Enver Hoxhën dhe Spiro Mojsiu. I patën këta gjatë 2064 ditëve që vazhdoi lufta në Shqipëri e jashtë saj. Në Shqipëri lufta nacionale shqiptare mbaroi me 29 nëntor 1944
pra 161 ditë më parë se të marronte luftën e dytë botërore në 9 maj 1925. Po ajo kishte si karakteristik pjesëmarrjen masive të rinisë shqiptare dhe veçanërisht gravet, vajzave të mësak, të 6.000 veta si asnjëherë tjetër në historinë tonë kombëtare. Duhet theksoj këtu faktin se krijetiteti i Shqipërisë, si dhe gjithë Shqipëria, siç e dini, u shtrirua nga partizanët shqiptarë pa praninë e forcave ushtarake të aleancës, siç ndodhi në shumicën e vendeve të ballkanike të evropiane, ndërsa Shqipëria, si anëtare e denjë e aleancës të madhe antifashiste, luftën e vazhdoi edhe pas çlirimit të saj me 29 nëntor 44, me 2 divizione partizane jashtë kufive shtetërore për të ndjekur ushtrinë naziste deri në stofën e saj të fundit. Dhe kjo që them nuk ishte një fakt dhe jo shprehje diplomatike apo se letrare, siç përmendet shpesh. Unë dhe bashkëmoshatari e bashkëluftari Zener Kosha, që është në këtë sallë, ishim edhe jashtë kufive shtetërore dhe shumë ngjarje në ato luftime i kemi djalla dhe sot. Dhe mund të deklaroj me përgjegjësi dhe prerë se jashtë kufive për të luftuar në radhë shkuam me mision dhe jo me mision dhe bindje dhe jo si thuhet rëndom. Svullni, shkuam me bindje për ta ndjekur nazizmin deri në sofën e tij, deri në Berlin. E dinim pak, por atë e dinim, atë e kishim bindje që kur u nisëm këtej nga atë dheu tonë. Dhe do ta kishim bërë atë pa hezitim, po të mos na kishin penguar tjerë që ju e dini mirë se kush. Por, për këtë çështje duhet sjell një di shembuj ose fakte si quhen. E para, për këtë bindje që kishim neve të dy divizionet. E para, gjatë luftimeve në Malzi, që vazhdoi 1 muaj gjatë dhjetorit 24-s, dhe në shkëputje të kontaktit me armikun, në forcat armike më 30 dhjetor 24, të 3 brigatat divizionit, 3 që janë 4, po e 6 ishte lart nga Verusha dhe nuk arriti të vinte, u mlodhën në një meting kohës të luftës në një lugin atje në Dirosh, një 5-6 kilometrë në linje të Tuzit, e di njerëzit. Por kthimi atje krijoi një përshtypje sigur, po ktheheshim mrapa. Kështu dhe dikush komandanti i divizionit i tha, "Mor, po ku vemi kështu?" I tha, "Ne jemi nis për atje, ndjek më atë." Dhe komandanti i divizionit si me qetësinë i tha atje dhe ne tjerëve. Mor e tha, "Jemi kthyer këtu," tha, "jo për të ikur," tha, "po për të organizuar," tha, "më mirë," tha, "pa gjithë atyre luftimeve tha që zhvilluan, tha, edhe për ta ndjekur atë tha këma sa deri atje tha ku ka stofën." Ka që desh, sa tha ai këtë fjalë dhe i gjithë divizioni, 3 brigata që ishin mbledhur ashtu, rrotull pa tribunat e sotme, kështu kuptohet. Thirrri një zë, 3 herë në Berlin. Na ishte fiksuar edhe kishim bindje që duhet të takoheshim me ushtrit aleate atje. Edhe do ta kishim bërë, si thash këtë, po ashtu erdhi rrethana. Së dyti, edhe gjatë luftimeve në Bosnjë, në prag të çlirimit të Vishegradit, kur ishin duke përfunduar luftimet me një urdhër absurd nga një komandë partizane e Titos, urdhëroheshim neve sikur të ishim ushtri e tij që të ktheheshim në atë. Po kjo shkaktoi një revolt të plot midis neve, masës të partizanëve të po flas. Mirë, po komandat që kishim në krye ishin çik më ashtu edhe e qetësuan këtë gjë me neve edhe ndërhyn vetëmërisht edhe ajo u anullua shpejt bërë në ca orëve. Por ne që ishin mas, na meti merak që nuk arritëm të realizonim atë që kishim në mend, që të jepnim Shqipërisë nerë dhe dinjitet, edhe më shumë se që thanë në konferencën e paqes në 26 në Paris. Se zotërit që na kishin
në San Francisco nuk na ftuan, megjithse e kishim të tjerë. Ishin këto disa ngjarësia që ne në Shqipëri çdo vit dhe në çdo përvjetor, ditën e 9 majit 1945, që shënon marrimin e luftës ditë botërore, e kujtonim dhe e festonim me krenari sepse ishte e shkuar ajon e përbashkët në fitoren përfundimtare me hitlerizmin, ku patëm kontributin ton të pa diskutueshëm me 25.000 të rënë në luftë, qindra nga të cilët ishin dhe në divizionet tonë. Kemi varrosur më 5 maj të 26-ës, kodrët e Likenit, ku kanë qenë varrët e dëshmorët, kemi varrosur, kemi qenë pranishme këta, 360 veta, pa qenë edhe më shumë, të atyre divizioneve, veç këtire këto në teritori shqiptar. Dëshmorët atë vdeut, që kërën tokat e jashtë kufive shtetërore. Po, në këtë 80 vjetor, që ne po kujtojmë, me sa duket, po mahet në Shqipëri po vitet tënë, po mahet në Shqipëri një qëndrim që i pa justifikuar nga administrata shtetërore, dhe këtu na linë drejta të themi me të madhe se rrënjët e nazifashizmit në Evropë jo vetëm nuk janë tharë, po vitet e fundit janë gjallëruar e bile kanë ardhur në disa vende edhe në pushtet. Ndërkohë që në Shqipëri, me modelin e rezolutës të Këshillit të Evropës të 23 janarit 2006, janë krijuar dhe këtu e mahen gjallë nga shteti shqiptar me burime financiare të shqiptarëve, institucione plotësisht neoballiste që duan të zbëjnë luftën nacionale çlimtare, të zbardhin të kaluarën e tyre të zezë, të deformojnë historinë e shkruar me gjak. Bile, ne partizanët që deshëm vendin, që deshëm lirin, që bashkuam pushkët, që bashkuam trimrin, që shliruam atë dheun nga coptimi i Shqipërisë, na quajnë për turpin e tyre, na quajnë dhe pushtues. Pushtuam shtëpitë tona, pushtuam atë dheun tonë. Së fundi, besoj, zoti Gjinush do më kuptoj, në mendje, si moshuar që jam, besoj se më lejohet të përsëris një këshill dashamirëse për kryetarin e Akademisë së Shkencave, për cilin kam respekt i veçantë, profesor Skënderin. E kam fjalën për vënin dhe për rolin e Akademisë së Shkencave për të thënë ajo dhe vetëm ajo fjalën e fundit për përcaktimin e problemeve historisë të luftës nacionale çlimtare në Shqipëri dhe jo institucionet e joshura apo personat paguar e të indoktrinuar që helmojnë ndërgjegjjen kombëtare dhe përçajnë vendin siç po ndodh aktualisht. Unë nuk dua të jap kujt mendje. Dhe në këtë çështje por them se Akademia e Shkencave në Shqipëri si qendër energjisë kombëtare për problemet e historisë, të gjuhës, me ligj duhet, si thot populli, të vërë kufin të thanë, s'kan punë politikanët edhe rrotull historian, edhe njerëz të tjerë që të merren me këtë punë. Ka kjo. Sa ishte ngarkuar dhe kjo ta thot fjalën e fundit. Ju faleminderit të gjithëve për mundësinë që na dhatë dhe për atë që na dëgjuat. Besoj se është një privilegj kur mes nesh kemi një njeri që sjell kujtime të gjalla nga kjo epokë e lavdishme historike. Faleminderit zoti Zhupa për fjalën tuaj përshëndetëse. Tani vazhdojmë me aktivitetin. Më së pari e merr fjalën profesor doktor Ksenofon Krisafi me temën kontributi i shqiptarëve në fitoren mbi fashizmin. Faleminderit profesor. I nderuar zoti Zhupa, të nderuar bashkë luftëtarë të zotit Zhupa që jeni këtu,
pasardhës të veteranëve, i dashur profesor Skënderi, unë bashkohem me falënderimet që ju vinë juve dhe dua të shtoj dhe diçka tjetër, duke shpresuar që kam mirëkuptimin e pranishme në këtë auditor të nderuar. Shumë mirënjohje dhe shumë vlerësime për kontributet tuaja personale që jepni në drejtim të organizimit të aktiviteteve të tilla që përkujtojnë luftën, që përkujtojnë shqiptarët, që përkujtojnë ato çka ata kanë bërë në historinë e tyre shekullore. Ajo që bëni ju dhe akademia që drejtoni, pavarësisht që ndonjë vretje që vjen nga ana e njerëzve të caktuar dhe unë bashkohem me mendimet e zotit Zhupa, janë të pachmueshme në një kohë kur ne vëmë re që politika jo gjithmonë është shumë e çliruar dhe shumë e shpenguar për të folur hapur dhe drejt për atë që ka shqiptarët bën 80 e ca vjet përpara. Kështu që faleminderit që na i krijoni këto mundësi, profesori dashur. Unë do të fokusohem në kontestën time për kontributin e shqiptarëve në luftën e dytë botërore. Ish kryeministri polak Mazowiecki, për të hedhur poshtë përpjekjet e një grupi njerëzve për rishikimin dhe rivlerësimin e luftës së dytë botërore, që kërkojnë të shfaqsojnë dhe t'i bëjnë bisht përgjegjësisë së fashizmit dhe bashkëpunëtorëve të tyre, është shprehur shumë saktë dhe shumë bukur. Europa bashkëkohore është ndërtuar mbi kujtesën e fitores mbi nazizëm. Aftësia për t'u përballur me të vërtetën për luftën e dytë botërore është detyra jonë, jo vetëm ndaj të kaluarës, por edhe ndaj të ardhmes. Është pjesë e kësaj të vërtete fakti i pakontestueshëm që Shqipëria ishte i pari shtet në Europë, mbi të cilin u përplas furia e fashizmit italian në 7 prill të vitit 1939, të cilën e përballoi me forcat e veta. Siç e dim, ajo u braktis dhe u trajtua nga i veçpallur i mbret, i cili ndryshe nga sa kishte deklaruar, nuk mbathi opingat dhe nuk doli në mal të luftonte, por mori aratin drejt Greqisë. Në fillim, ne u gjendëm pas një ndihmë edhe nga ndërkombëtarët, edhe nga fuqitë e mëdha, nga fqinjet po, edhe nga lidhja e kombeve. Në Shqipëri, rezistencën dhe luftën ndaj pushtuesve nuk e bëri shteti apo strukturat e tij, sepse siç e dim, ato ranë sapo pushtuesit kaluan kufirin. Ishin vetë shqiptarët që i dolën zot vendit, duke filluar nga Muja Ulqinaku me shokët e vet, dhe më pas 10 mijëra djem, burra, gra e vajza që për rreth 5 vjet përballuan plot privacione e vështirësi. Në këtë përvjetor, ne shqiptarët vim gjithë krenari për kontributet, le ta themi modeste që kemi dhënë, por nuk janë aq modeste sa mund të mendohet. I pari dhe më kryesori në këtë listë kontributesh ishte vetë lufta antifashiste nacional qërimtare, e cila me shumë të drejtë është cilësuar thellësisht unike dhe e veçantë. Lëvizja antifashiste nisi që në ditët e para të pushtimit dhe kulmoi me krijimin e Frontit Antifashist Nacional Qërimtar në vitin 1942. Ajo u mbështet nga të gjithë, nga rreth 70.000 partizan të organizuar në 27 brigada, të përfshirë në 8 divizione, në 3 korpuse edhe 3 korp armate. Ajo, si dhe mbar populli, shkatruan strukturat pushtimit, krijuan institucione funksionale të vetë qeverisjes, ngritën organet e shtetit të pas luftës dhe shtruan çështjen e njohjes ndërkombëtare. Çlirimi i Shqipërisë u realizua, siç e tha me të drejtë edhe shoku Zhupa, tërësisht me forcat e veta. Ajo erdhi pas çlirimit të Rumanisë, Bullgarisë dhe Finlandës, përkatësisht në gusht, shtator dhe tetor të vitit 1944, ngjarje këto që së bashku me çlirimin e Shqipërisë inauguruan stinën e rënies së fashizmit dhe të triumfit të popullit. Lufta antifashiste nacional qërimtare e shqiptarëve krijoi bindjet e fuqitë kryesore të koalicionit antifashist, SBA-ja, Britania e Madhe dhe Ish Bashkimi Sovjetik, për vendosmërinë e tyre, çka solli në vijim për krahjen dhe ndihmën e tij. Marrëdhëniet konstruktive me këtë koalicion, me gjithë kompleksitetin dhe vështirësitë që u vërtetuan her pas here për shkak të një vargu rreth anash, që përgjithsisht nuk lidheshin me Shqipërinë dhe shqiptarët,
përbëjnë një tjetër kontribut në kauzën e përbashkët antifashiste. Shqiptarët bashkëpunuan jo vetëm me aleatët e mëdhej, por edhe me fqinjët, me ish Jugoslavët dhe Grekët, duke bërë kujdes ndaj synimeve të tyre për aneksimin e pjesëve të rëndësishme të territorit të vet. Ishte lidhja me koalicionin antifashist dhe lufta heroike që i shpëtoi shqiptarët nga rreziku i coptimit. Nëse do të përqafonin platformën e ballit kombëtar dhe forsave të tjera kolaboracioniste dhe do të bashkëpunonin me okupatorët, në fund do të trajtoheshin me statusin e të mundurve dhe do të ndëshkoheshin, ndoshta edhe me coptimin ndërmjet fqinjve. Në shenjë vlerësimi, por edhe besimi ndaj antifashizmit shqiptar, aleatët akredituan misione ushtarake pranë strukturave të luftës antifashiste nacional shërimtare dhe forsave të tjera politike shqiptare, kurse një mision ushtarak shqiptar u dërgua në shtabin e aleat në kazertat e Italisë. Ato do të plotësonin njohjen e luftës antifashiste të shqiptarëve, bërë me deklaratat e dhjetorit të vitit 1942. Të rreshtuar zyrtarisht në krah të koalicionit antifashist të popujve, shqiptarët dëshmuan qartësinë, vizionin dhe vendosmërinë për të qenë në kahun e duhur të historisë. Kontributi në luftë, pavarësisht kontestimit nga ndonjë prej fqinjve, u njoh zyrtarisht nga faktori ndërkombëtar i asaj kohe edhe në forma të tjera. Në dhjetorin e vitit 1945, Shqipëria u pranua në konferencën e reparacioneve të Parisit. Në mars të vitit 1946, u bë anëtare e Agjencisë ndër aleate të reparacioneve. Në korrik tetor të vitit 1946, u thirr në konferencën e paqes Parisit dhe pas aderimit në traktatin e paqes me Italinë, u cilësua fuqi shoqe. Italianët dhe gjermanët shpërblyen Shqipërinë me dëmet e luftës, që vetëm nga italianët në atë kohë arritën në mbi $700 milion amerikan me kursin e vitit 1938. Kthyen rezervën e arit grabitur në Bankën Kombëtare të Shqipërisë, 1574 kg ar. Kthyen kanonierën Iliria. Kthyen një numër objekte tjera të rëmbyera si antikuari i Bibliotekës Kombëtare, objektet e pallatit mbretëror e të tjera e të tjera. Të gjitha këto janë një provë elokuente e pa kontestueshme që ajo që ka bën shqiptarët nuk mund të shpërfillej, nuk mund të injorohej. Shqiptarët kontribuan për fitoren e koalicionit edhe një aspekt tjetër, duke u përleshur me një numër shumë të madh trupash nazifashiste, të cilët në vitet 1939-1944 qëndruan ose kaluan nëpër Shqipëri. Gozhduan në territorin e vet disa dhjetra mijëra forca armike. Nëse kjo nuk do të ndodhte, këta do të zhvendoseshin në fronte të tjera, ku do të shkaktonin dëme të mëdha dhe do të zgjatej kështu edhe përfundimi i luftës. Dëmet që u shkaktuan ushtrive pushtuese përfshin disa dhjetra mijëra italianë dhe gjermanë të vrarë, të plagosur ose të zënë rob, qindra tanke, autoblinda, kamionet shkatruara, topa, mortaja, mitraloza e të tjera. Partizanët shqiptar kontribuan në luftën e dytë botërore edhe nëpërmjet bashkëpunimit me ata grek dhe jugoslav. Roberto Battaglia thot se bashkëpunimi çoi ndër të tjera edhe në coptimin e 12 divizioneve gjermane në Ballkan. Rrallë herë, vazhdon ai, popujt evropian kishin parë suksese të tilla të shkëlqyera. Kontributi shqiptarëve shfaqet edhe në pjesëmarrjen e mbi 6.000 grave dhe vajzave në radhë të ushtrisë nacionale shërimtare. Për trimëreshat shqiptare që veshën uniformat partizane, një intelektuale e shquar ka shkruar se pjesëmarrja e gruas në luftën shërimtare mbetet fenomeni më emancipues i krejtë shoqërisë shqiptare. Ai ishte një nga pamjet më sublime të idealit partizan. Shqiptarët e sotëm, të frymëzuar nga antifashizmi i atyre që 80 e sa vjet më parë ju bashkuan aleatëve antifashist, kanë privilegjin dhe avantazhin të luajnë një rol me rëndësi për ruajtjen e paqes, sigurisë dhe rendit. Kjo edhe sepse ata kanë pas vetes një histori politike pa asnjë njollë dhe hije problematike. Askur nuk kanë krijuar probleme në rajon, asnjëherë nuk kanë sulmuar ndonjë prej fqinjve. Shqiptarët në luftën e dytë botërore patën rastin të jepnin shembullin e sjelljes së qytetëruar me fqinjët dhe shpalosin me këtë rast dhe një virtyt, një pjesë të kodit të tyre shekullor.
Kjo ka të bëjë në radhë parë me grekët. Jorgo Margaritis, kolegët e mi historian këtu e dinë se kush është dhe çfarë ka bërë, pohon se të vazhdoj unë? Pohon se regjimi që kishte vendosur në vendin fqinj Fronti Nacional Çlirimtar i Shqipërisë nuk pranoi të jepte vetes të drejtën të kryente të njëjtat reprezalje në kurriz të minoritetit grek që jetonte në Shqipëri. Në kundërshtim me praktikat e vazhdueshme ballkanike, gjaku nuk është përblye me gjak dhe dëbimi nuk është përblye me dëbim. Në Ballkanin e viteve të fundit dhe jo vetëm vendi ynë, Greqia, mësoi qytetërim. Në këtë rast, mësimi është i jashtëzakonshëm, por sigurisht thot ai nuk vjen nga pala greke, vjen nga shqiptarët. Shqiptarët dëshmuan shkallë të lartë humanizmi dhe civilizimi, edhe duke strehuar dhe mbrojtur disa mijëra izraelitë që zgjodhen Shqipërinë si strehë kundër nazizmit. Ushtria Nacionale Çlirimtare e luftoi armikun duke e trajtuar sipas normave dhe parimeve të së drejtës ndërkombëtare të zhvillimit të luftimeve. Provë është qëndrimi shumë human ndaj italianëve që mbetën në Shqipëri pas kapitullimit të shtetit të tyre, edhe pse ata ju kishin vrarë njerëzit, ju kishin djegur dhe shkatruar shtëpitë dhe vendin. Pas mbarimit të luftës, ata u riadhesuan normalisht, eshtrat e bashkëdhetarëve të tyre të rënë u kthyen në tokën e vet. Në vazhdim, Shqipëria riafirmoi dëshirën për marrëdhënie normale dhe bashkëpunim me shtetin që e kishte pushtuar. Dhe sot Italia është partner i rëndësishëm strategjik i Shqipërisë. Kontributet e shqiptarëve në luftë meritonin një vlerësim më objektiv, çka me keqardhje themi nuk ndodhi në masat që priteshin, sepse ardhmja politike e tyre kushtëzohej me detyrimin për të pranuar disa projekte greko-jugoslave të përfshirjes në ndonjë prej formave të bashkimeve juridike të shteteve dhe me detyrimin për të mos kundërshtuar rivendikime territoriale greke për jugun shqiptar. Ndërsa publikisht ripohoi pavarësia e Shqipërisë, në fakt preke seriozisht statusin dhe tërësia territoriale. Reminiscencat e këtij pozicioni do të reflektoheshin dhe në raportet e aleatëve me Shqipërinë në mbarim të luftës. Shqipëria shihe jo si shtet sovran brenda kufive shtetëror të së cilës jetonte vetëm një pjesë e popullit shqiptar, por si hapësirë territoriale ku kishin instaluar pushtetin e vet komunistët shqiptar që nuk pranuan të bashkoheshin dhe të qeverishin me bashkëpunëtorë të pushtuesve. Si rrjedhoi, marrëdhëniet e Shqipërisë me aleatët ndikoheshin nga kjo rrethana. Dhe duhet kemi parasysh që në mbarim kishte vetëm 2800 komunistë në një popullsi për rreth 1 milion banorësh në Shqipëri. Në dokumentet arkivore, ku pasqyrohen bisedime ndërmjet disa prej super të mëdhenjve, gjatë luftës lexohet fjala vjen se Britania e Madhe ju kërkonte me insistim rusëve të njihnin synimet greke mbi Shqipërinë e Jugut. Megjithëse ajo dinte fort mirë luftën dhe kontributin e shqiptarëve, dilte hapur në mbrojtje të ambicieve ekspansioniste greke, duke shpërfillur aspiratat e shqiptarëve për liri dhe pavarësi. Kjo që sapo lexova, si dhe shumë fakte tjera të panumurta që dihen nga të gjithë, tregojnë se ishte lufta çlirimtare e partizanëve dhe jo kolaboracionizmi i ballistëve që garantoi Shqipërinë e sotme. Është e pamundur të shpërfillet kontributi i tyre në fitoren e 9 majit 1945. Dëshmitë janë të pafundme. Flasin ndër të tjera numri i njerëzve në radhë të Ushtrisë Nacionale Çlirimtare, ushtarakët, mjetet dhe armatimet e nazifashistëve të angazhuar në frontin shqiptar, bilanci tronditës i pasojave të luftës së dytë botërore në Shqipëri dhe tjera. Mjaft studiues të huaj dëshmojnë se në tërësi ajo, sikurse dhe lufta e parë botërore, ju morën jetën 10 milion vetë. Fjala vjen. Sipas Zbigniew Brzezinskit, ato e bën shekullin e 20 shekullin më të përgjakur dhe më të urryer të njerëzimit, shekullin e vrasjeve të përbindshme. Kur më parë në histori, vrasja nuk ishte qenë kaq botërisht e përhapur, kur më parë ajo nuk ishte rrëmbyer kaq shumë jetë njerëzish. Shekulli 20, i përshkuar nga 2 luftra botërore dhe së paku 30 luftra të mëdha ndërkombëtare ose civile, është quajtur shekulli i megavdekjes ose i marrëzisë organizuar. Ai çoi në zhdukjen e qëllimshme të jo më pak se 167 milion vetëve, ndoshta, thot gjithmonë Brzezinski,
të mbi 175 milion. Në këtë numër të papërfitueshëm të vrarësh apo të vdekurish, gjatë luftës së dytë botërore përfshihet natyrisht dhe kontributi i madh njerëzor i shqiptarëve. 28.000 dëshmorët dhe disa mijëra viktimat shqiptare. Edhe për këto të dhëna, nga disa individ, nga qarqe politike vendase dhe të huaja, konstatohet sërish një dëshirë pa përligjur për t'i vendosur brenda pikpyetjesh të pakuptimta. Nga shqiptarët janë ata që e pan luftën nga koltuqet ministrore kuislinge, ose nga kafe Kursali dhe kafe të tjera, të cilët duan të vënë shenjë e barazisë midis vetes së tyre dhe atyre që kaluan 5 vjet në përmale, në zhegë, në acar, në bore, në shi, veshur e zhveshur, ngrënë e pangrënë. E bëjnë që të zbejnë madhështinë e luftës partizane dhe të aktorëve të saj, të cilët meritojnë të respektojnë deri në sublimim. Cënojnë pasje të drejtë jo vetëm partizane, por gjithë shqiptarët, sakrificat dhe kontributet e tyre për kauzën e aleancës së madhe antifashiste. Krerët nacionalist shqiptar, si që shprehet Reginald Hibert, oficeri britanik që u ndodh në teatrin shqiptar të luftimeve dhe pa nga afër realitetet, thot janë në hall për shkak se me ngurimin për të marrë pjesë në luftën kundër pushtuesve e flakëntej shansin për të luajtur një rol në Shqipërinë e pas luftës. Po mbaroj. E flakën sepse kryeministri fashist Mustafa Kruja në fjalën e mbajtur në teatrin Savoia më 17 mars 1943 deklaronte se elementi më i rëndësishëm i bashkimit të Shqipërisë me Italinë është regjimi fashist. Në këtë mënyrë i bënte ehon alibisë së pushtuesve italian rreth të ashtu quajturit bashkim personal apo real italo-shqiptar. Por këto nuk e pastrojnë dot fytyrën e njollosur nga bashkëpunimi me pushtuesin dhe nga vrasja e motrave dhe vëllezërve të tyre shqiptar. Hibert thonë gjithashtu se të huajt e kanë nënshmuar në mënyrë të ndjeshme forcën, qëndrueshmërinë dhe rëndësinë e ndjenjës kombëtare të shqiptarëve. Misioni dhe kontributet e shqiptarëve për krah aleatëve në luftën e dytë botërore nuk mbaruan me çlirimin e vendit. Nuk mbaruan as më 9 maj të vitit 1945. Madje as edhe me marshimin dhe luftën e dy divizioneve në territoret e ish Jugosllavisë. Ato vazhduan edhe disa muaj të tjerë dhe ushtrinë deri në viset e largta të Azisë dhe të Oqeanisë, siç shkruan studiusi Mark Brunga. Një grup shqiptarësh, të cilët fati i kishte degdisur shumë larg trojeve anëtare, në Australi dhe në territoret e tjera të Oqeanisë, u përfshin në një sit ushtarake të shteteve ku ndodhen. Në fillim të viteve 40 ata u bën pjesë e operacioneve luftarake në Australinë e Jugut, në Uelsin e Ri Jugor, në Guineën e Re, Papua e të tjera. Pas mbarimit të luftës në shtatorin e 45-s, një pjesë u kthyen atje, të tjerët mbetën atje si dëshmi e kontributeve në frontet aziatike të luftës së dytë botërore dhe në frontin e madh të koalicionit antifashist të popullit. Kontributi i pamohshëm, heroizmi dhe trimëria e partizanëve, bashkuar me mençurinë dhe vizionin largpamës të atyre që ata patën në krye, i radhitën krahun e aleatëve fitues dhe i vunë në balë të faqes së lavdishme të historisë së luftës kundër nazifashizmit. Frymën e antifashizmit kultivuar prej më shumë se 80 vjetësh, shqiptarët do ta bartin si një kontribut modest edhe në Bashkimin Evropian, kur të zënë vendin e tyre të merituar në Bruxelles. Faleminderit. Faleminderit profesor Krisafi për kumtesën me shumë interes me një ngjarje madhore që u pa në gjitha planet, duke përfshirë edhe rezonancën në kohën e sotme. Dhe tani fjalën do t'ja japim kolegut ton nga Kosova dhe miku tim, profesorit historisë Ethem Çeku, i cili do të mbaj kumtesën rikthimi i Kosovës në Jugosllavi 1944-1945, një histori e pushtimit dhe e rezistencës. Fjala për ju, profesor. Faleminderit, profesor Hamit. Dhe thëmë të respektoj sot veteranët, është të respektojmë një pjesë të madhe të historisë të Shqipërisë deri tek çlirimi, po ashtu edhe
të veteranëve dhe njerëzve që kanë ndihmuar shlirimin e Kosovës. Dhe sot në mesin e juaj ka mjaft nga ata të cilët kanë dhënë kontribut të shmuar për shlirimin e Kosovës. Në qoftë se për veterani Zhupa përmendi përfundimin në nëntor të 40 shlirimin në Shqipërisë, është vetëm një pjesë e Shqipërisë e shliruar, se pjesa tjetër ishte në një pozitë shumë të vështirë dhe Kosova mbeti në një pozitë pas 45-ës edhe më të vështirë. Unë sot kam marrë disa pjesë, do t'i prezentoj të riokupimit të Kosovës nga viti 45 edhe këndej. Ne nuk e mohojmë se edhe 41-45 Kosova nuk ishte tokë e shliruar. Në kontekstin e botës së filozofisë antifashiste, Kosova ishte e okupuar dyfish edhe nga fashizmi, por në njëjtën kohë friga ishte edhe pas shlirimit çka do të ndodh me Kosovën, a do të hyjmë prap në atë federatën e Jugoslave, e cila ishte fatkeqësia më e madhe për neve. Në 1912-13 në luftat ballkanike, Kosova u aneksu në kundërshtim edhe me Kushtetutën e Serbisë. Ne nuk kemi punuar shumë në këtë drejtim, por Kosova është aneksuar edhe në kundërshtim me Kushtetutën e Serbisë, sepse nuk u mbajt kuvendi i madh për të ndryshuar kufit e Serbisë së mbretërisë serbe që Kosova të jetë në pjesë e aneksuar të vitit 1912-13. Kjo ishte diçka që ndodhi në ato vite kur masakrat dhe vrasjet përfshin saktësisht nga dokumentet e gjetura rreth 100.000 shqiptar të vrarë në luftën e parë ballkanike. Janë të sakta, janë hulumtime të kryera që afrojnë diku rreth 100.000 shqiptar të vrarë. Historiografia serbe e pranon që janë të vrarë rreth 25.000-30.000 shqiptar në luftën e parë ballkanike. Do thotë ne kemi një raport të cilët është nga Kryqi i Kuq ndërkombëtar të asaj kohe që jep për shqiptarët e vrarë në luftën e parë ballkanike, kryesisht Kosovën, pjesën e Maqedonisë dhe pjesën e Çamerisë. Janë 3 fusha të cilat ishin goditur shumë në luftën e parë ballkanike. Ishte spastrim i plot etnik. Ne nuk mund të flasim me atë gjuhë të gjenocidit, sepse ky koncept hyn në historiografi pas luftës së dytë, por në qoftë se ka gjenocid të mirëfillt, është ai gjenocid që është kryer ndaj shqiptarëve të asaj periudhe në hapësirat e caktuara shqiptare. Pas në këto 2 periudha 12-41, ju e dini, Kosova u gjend edhe në një pozitë shumë të vështirë brenda mbretërisë serbe. Ishte e ndarë dhe për një dokument qoftë të thjesht të taksës, ai një qytetar i Prishtinës u dashur me shku në Krajlev apo në Niš ta merr një dokument, sepse ishin të ndarë si pjesë etnike, nuk ekziston. Serbia bëri plane që ta qintregon hapësirën etnike shqiptare. Ky ishte misioni e Serbisë. Në luftën e dytë botërore, fatmirësisht, Partia Komuniste e Shqipërisë ndihmoi zhvillimin e luftës antifashiste në Kosovë. Ne e pranojmë, i takojmë atij botkuptimit që ishte e mirë, edhe pse ne nuk i vjelëm rezultatet siç u vjelen në Shqipërinë politike të kësaj ane, të kufive të 12-s dhe 13. Ne kur të flasim për luftën nuk mund të flasim globalisht. Kemi korrekt, ne mund të flasim për Shqipërinë politike e cila u çliru me forca, mendimin, me të gjitha ato,
por për neve, për Kosovën, ishte riokupimi i dytë. I pari ishte 12-13, dhe tani po lind riokupimi i dytë pas luftës së dytë botërore, pas fitores së luftës çlirimtare. Kosova nuk u ndihmu nga aleatët, nuk u trajtu në asnjë konferencë. Profesori Hamid e ka fjalën dhe nuk duhet të dërhyj, por në asnjë konferencë, qoftë Moskës, qoftë Teheranit, qoftë Jaltës, qoftë Poznanit, Kosova nuk u trajtu në aspekt, sepse Jugoslavia barte me veti me një emën të madh, edhe barte nga luftat ballkanike dhe nga lufta e parë botnore. E barte një imazh. Titoja kishte ndërtu një biografit shumë të madhe dhe fuqitë e mëdha e mbështeten Titojën dhe Kosova nuk ishte pazar politik, si thuhet në një pjesë tani të historiografisë. Nuk mund të as të shitej, as të blehej. Ne mbetëm keq në luftën. E përmendëm 3 brigada. Një pjesë e familjes time ishte në brigadën e 3 partizane. Shkum në Vishegrad për të luftuar. Unë vi nga lufta. Jam historian, po kam kalu një pjesë të jetës të luftë. Dhe ato brigada duke shkuar në Vishegrad, u kryen edhe masakrat në Kosovë. Në të njëjtën periudhë kohore u kryen masakrat. Masakrat shumë të mëdha. Pas çlirimit, rreth 30.000 ushtarë u dërguan në Kosovë për ta ashtu quajtur për ta thyer nacionalizmin shqiptar, ballizmin, epitetet të ndryshme që Partia Komuniste e Jugosllavisë e kishte ndërtu si filozofi anti-shqiptare. Deri në luftën e parë, deri në luftën e dytë botërore, Mosha Pijada dhe plot historian dhe figura të mëdha e thënin që Kosova mund të jetë një republikë fshatare brenda Federatës Jugoslave. E kishtin dokumente. Në Kongresin e 5 që u mbajt të Partisë Komuniste, kishte propozime që Kosova. Ky qëndrim ndryshoi tërësisht në vitin 44-45. Më nuk u flite fare që Kosova të jetë njësi e barabartë në Federatën Jugoslave. Në 2 konferenca të mbajtur të Avnojit, në asnjë nuk u trajtu çështja shqiptare. Në 46-ën me ligj kushtetues ne hym si pjesë e Serbisë, oblast, rreth, nuk ishim të barabartë as me Vojvodinën. Vojvodina e kishte 25 deputet në kuvendin të atëhershme të Jugosllavisë. Ne kishim 13 përfaqësues në brenda Serbisë. Ishim pjesë kushtetuese e Serbisë. Me ligjin e 53-s, me kushtetutën e 53-s, u ndryshu. Ne u kriju një lloj hapësire. Në vitin 63 u kriju kushtetuta re, ku tani po ndryshon qëndrimi gradual i Titos për të mbajtur balancat politike brenda Federatës Jugoslave, ne të kemi hapësirë. Në 68-ën erdhën demonstratat e fuqishme të grupeve ilegale, të cilët e ngritën çështjen e krijimit të Republikës. Klasa politike e Kosovës, që u instalu gjatë luftës dhe pas luftës, në 45-ën ajo u shkri në konceptin Jugoslav. Unë e di që ju se pranoni, një pjesë nuk e pranoni. Por në 45-ën e këndej, qoftë Fadili, qoftë kretë klasa politike, abstenoj në situata të vështira ndaj problemeve të Kosovës. Me vonë ata u rikthyn në luftën e fundit, i ndjeri Fadil tha, po të ishta në moshë dhe unë do t'i visha opangat dhe do t'i bashkohem
UÇK-s. Asnjë kërkesë nga klasa politike në 68-ën për Republikë nuk e kemi. Kërkesë publike. Nuk jam i njanshëm në trajtimin e ngjarjeve historike, sepse jemi lodhur nga politizimi. Ne ende kemi të politizuar luftën nacional çlirimtare. Francezët kanë pas debate të jashtëzakonshme, të gjithë popujt po e kanë mbyllur. Ne vazhdojmë prap debat. Çështja në 74-ën u kriju Republika Kushtetuta e Kosovës, një akt madhor që ishte edhe një kontribut i jashtëzakonshëm i klasës politike që ishte në pushtet. Ishte diçka e mbështetur dhe duhet ta pranojmë. Në 81-ën ne dolëm me kërkesë të hapur Republikë dhe Bashkim Kombëtar. Ishin dy kërkesa, sepse edhe klasa politike dhe shteti shqiptar e kishte dhënë kontribut. Ne duhet ta pranojmë hapur. Unë kam marrë dhe kam takuar Ramiz Alin për organizimin e luftës. Shteti shqiptar, në veçanti nga 48-a ndej, ka një kontribut të jashtëzakonshëm për ngritjen dhe zhvillimin e luftës për çlirimin e Kosovës. Është e pamohueshme dhe nuk mund të trajtohet ndryshe. Në 89-ën u supërmua autonomia. Kjo tregon që ne nuk ishim atë kushtetutën e 74-s, nuk na jepte të drejtën e vetëvendosjes, siç u japi republikave të tjera. Në 90-ën regjimi bëri të veten i Miloševićit, shpalli gjendjen e jashtëzakonshme. Kemi një gjendje të jashtëzakonshme, 12-13, profesor Skënder. Kemi një gjendje të jashtëzakonshme në 45-ën, kur u shpall dhe erdhën 30.000 ushtar. Dhe Kosova u bë pjesë e vendosën si pjesë integrale të kushtetutës së Serbisë. Erdhë gjendja jashtëzakonshme në vitin 1968 për shkak të kërkesave të studentëve dhe intelektualëve dhe të gjithë masës për Republikën e Kosovës. Erdhë gjendja jashtëzakonshme në vitin 1981. Shini, pastaj 90-ën dhe erdhë lufta e lavdishme e ushtrisë çlirimtare të Kosovës, të cilën edhe një herë unë përkulem për ndihmën e shtetit shqiptar që i ka dhënë asaj lufte, që nuk e kishim në 44-ën, 45-ën këtë zhvillim, siç është në vitin e lavdishme të çlirimit të Kosovës. Në fund, unë nuk e lexova materialin, sepse doja të i them ato, po e lexoj vetëm përfundimin e këtij materiali. Rikthimi i Kosovës në Jugosllavi 44-45 nuk ishte një akt çlirimi, por një zëvendësim i një pushtimi me një tjetrin. Një kalim nga kthedrat fashiste në sundimin e një shteti që mohonte identitetin, vullnetin dhe të drejtat e shqiptarëve për vetëvendosje. Pavarësisht propagandës për vllazërim, bashkim dhe integrim të barabartë, realitetin e terren u shënu me dhunë sistematike, spastrim etnik dhe shtypje çdo shenje autonomie shqiptare. Kosova u trajtu si një zonë strategjike e kontrolluar dhe jo si një hapësirë me subjekt politik e kombëtar. Megjithatë, në këtë errësirë të mohimit dhe represionit shqiptarët në Jugosllavi, nuk e humbën kurrë ndjenjen e të qenit popull me histori, me gjuhë, me tokë dhe me të drejta për liri. Historia e kësaj periudhe nuk është thjesht një kapitull i hidhur i së kaluarës, por një dëshmi e qëndresës së palëkundur për të mos u zhveshur nga qëndësia kombëtare, për të mos pranuar të jetojmë në margjina të imponuara nga prandorit e vjetra me emër të ri, dhe kjo histori i dhimbjes dhe krenaris mbeti pjesë e kujtesës kolektive që mban gjallë të drejtën për dinitet dhe liri.
Faleminderit profesor Hamid për ftesën që ma keni bërë dhe ndoshta anën emocionale të leximit. Sa vi në Shqipëri kam një emocion pak më të veçantë dhe ju kërkoj ndjesë. Faleminderit. Faleminderit profesor Etemi për këto të dhëna shumë interesante të trajtuara në kumtesën tuaj që na çojnë në një pjesë tjetër të hapësirës shqiptare që ka përjetuar, sikur se e thatë ju me shumë të drejtë, boll probleme dhe boll vështirësi. Tashi kam kënaqësinë të jap fjalën kolegut dhe mikut tim, profesor Xhufit, i cili do të mbajë kumtesën forcat politike në Shqipëri gjatë luftës së dytë botërore, përputhjet dhe mospërputhjet e tyre me qëndrimet e aleancës anglo-sovjeto-amerikane. Fjala për ju, profesor. Megjithëse ti e more vetë. Mirdita të gjithëve, përshëndetje të veçantë veteranëve të luftës antifashiste, shokut Zhupa, përshëndetje kryetarit akademisë dhe do të thosha edhe një urim për këtë aktivitet që nderon një ngjarje shumë të rëndësishme të historisë kombëtare, siç është lufta antifashiste e popullit shqiptar në krah të aleancës së madhe botërore antifashiste. Deri më 21 qershor të vitit 1941, historia e Evropës vijoi të zhvillohet sipas vullnetit të Hitlerit e të Mussolinit, vullnet të cilin ata ja imponuan Britanisë Madhe dhe Francës në konferencën e Muniut në 30 shtator të vitit 1938. Marrëveshja nënshkruar aty, pas anshlusit të Austrisë, njohu dhe shkëputjen e Sudeteve nga Çekoslovakia. E pagzuar si marrëveshja e tradhtisë madhe, marrëveshja e Muniut, që duhet të ndalte ekspansionin e mëtejshëm të Gjermanisë, do të mbetet në kujtesën e qytetarëve të Europës me pamjen e mirë të kryeministrit britanik Chamberlain, që i kthyer nga Muniu tunte përpara popullit të tij dhe opinionit botëror, marrëveshjen me firmat e Hitlerit e të Mussolinit, duke u mburur se me atë copletër ai kishte shpëtuar paqen në botë. Në fakt ndodhi e kundërta. Pas Muniut, nisi në një shkallë të gjerë agresioni i Boshtit kundër popujve të Europës. Në prill 1938 Italia pushtoi Abisinin, çka ju njoh nga Britania e Madhe. Në mars 1939 trupat gjermane hyrën në Çekoslovaki pa ndeshur në ndonjë reagim të Britanisë e të Francës, të cilat në Muni kishin garantuar paprekshmërinë e territorit të mbetur çekoslovak. Në 7 prill 1939 Italia fashiste pushtoi Shqipërinë. Në 1 shtator 39 Gjermania hitleriane kreu për herë të parë me tanke aviacion sulmin masiv kundër Polonisë. Kësaj radhe, në 3 shtator, Franca dhe Britania e Madhe, që kishin nënshkruar një pakt garancie me Polonin, u detyruan t'i shpallin luftë Gjermanisë. Për një vit të tërë, dy fuqitë evropiane zhvilluan një luftë të çuditshme, drôle de guerre, është quajtur, me ndonjë goditje episodike në distancë të aviacionit, por pa e ngacmuar Hitlerin, derisa edhe vetë Franca ra viktimë e kësaj politike pritjeje dhe dorëzimi. Dhe pasaj Belgjika, Danimarka, Holanda, Norvegjia, Bullgaria, Rumania, Jugoslavia, Greqia. Deri në atë kohë, edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës kishin zgjedhur politikën e neutralitetit e të mos ndërhyrjes në dramën e Europës. Dhe presidenti Franklin Roosevelt e rikonfirmoi atë politikë edhe në 3 shtator 1939, ditën kur Franca dhe Britania i shpallën luftë Gjermanisë, që ishte njëherësh dhe dita kur një nëndetse gjermane siluroi dhe mbyti anijen civile Athenia me 1103 persona në bord, mes të cilëve gjetën vdekjen dhe 28 qytetarë amerikanë. Ajo që ka ndryshoi rrjedhën e ngjarjeve ishte pikërisht data 21 qershor e vitit 1941.
e sulmit të Gjermanisë naziste mbi Bashkimin Sovjetik. Të nesërmen, më 22 qershor, kryeministri Winston Churchill, një kundërshtar i vendosur i frymës së Muniut, do të mbante fjalimin e tij historik nga valët e Radio Londrës. Kundër të tjera tha, dhe po citoj: askush nuk ka qenë kundërshtar me i vendosur kundër komunizmit se sa unë në këto 25 vjetët e fundit. Nuk do mohoj asnjë fjalë nga ato çfarë kam thënë lidhur me këtë çështje. Por tani gjithçka venitet, gjithçka harrohet përballë dramës që po luhet përpara syve tanë. Tani unë shoh ushtar rus të rreshtuar në kufit e dheut të tyre, të cilët mbrojnë tokën e tyre. Shoh të lëshohet kundër tyre sulmi i egër i makinës luftarake naziste. Kjo e sotmja nuk është një luftë klasash. Kjo është një luftë për ekzistencë. Nëse Hitleri mendon se sulmi i tij kundër Rusisë sovjetike do shkaktoj përçarje mes demokracive të mëdha dhe tërheqje nga angazhimi që kanë marrë për ta shkatëruar atë, ai gabohet rënd. Sot kemi të gjithë vetëm një objektiv e një qëllim të patundur: të shpartallojmë Hitlerin dhe çdo gjurmë të regjimit nazist. Nuk do bisedojmë, nuk do negociojmë kurrë me të e me klikën e tij. Do ta luftojmë atë në tokë, do ta luftojmë në det, do ta luftojmë në ajër, derisa, mendim të Zotit, do çlirojmë tokën nga hija e tij dhe popujt nga zgjedha e tij. Dhe kjo është shumë e rëndësishme tani. Çdo njeri, çdo shtet që do luftoj kundër nazizmit do ketë ndihmën tonë, do jetë aleati jon. Çdo njeri e çdo shtet që do rreshtohet me Hitlerin është armiku ynë. Kjo është politika jon dhe kjo është deklarata jon. Pushtimi i Rusisë është preludi i pushtimit dhe i Britanisë Madhe. Prandaj rreziku që kërcënon sot Rusinë është dhe rreziku ynë, është dhe rreziku i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Dhe gjithashtu, kauza e çdo qytetari rus që lufton për shtëpinë dhe për adheun e vet, është kauza e njerëzve dhe e popujve të lirë në çdo skaj të globit. Le të nxjerrim mësime nga kjo përvojë mizore që po përjetojmë, të dyfishojmë përpjekjet e të godasim armikun duke bashkuar energjitë tona derisa të kemi vullnet e jetë. Është fundi i citatit. Thënë nga Churchilli, nuk ishte në mik i madh i Shqipërisë, madje përkundrazi, por aman vuri standardin, si të thuash, mbi qëndrimin në luftën e dytë botërore, për çdo njeri, thot ai, dhe për çdo shtet. Pas sulmit të Gjermanisë naziste kundër Bashkimit Sovjetik, ndryshoi kryekëput dhe pozicioni i Shteteve të Bashkuara dhe i presidentit Roosevelt. Në fillim të korrikut 1941, ai dërgoi me mision të posaçëm në Londër dhe prej aty në Moskë këshilltarin e besuar të tij, Harry Hopkins. Ndonse nuk ishin të përfshira në luftë, Shtetet e Bashkuara hidhnin gurët e parë të asaj që do të ishte aleanca e madhe e popujve të botës kundër nazifashizmit. Në Londër, Hopkins solli mesazhin e presidentit për një angazhim total në funksion të luftës së madhe që zhvillohej në Europë. Misioni i Hopkins u pasua nga takimi Churchill-Roosevelt në Newfoundland, të cilët në 12 gusht 1941 nënshkruan Kartën e Atlantikut mbi rregullimet e pasluftës, ku veçohen këto parime kryesore, 3 parime kryesore. 1. Nuk do të ketë asnjë zgjerim territorial ose tjetër si rezultat i luftës i kryer nga agresori. 2. Shtetet e Bashkuara dhe Britania e Madhe dëshirojnë të kthehen të drejtat sovrane dhe vetë qeverisja e atyre që janë privuar forcërisht prej tyre. 3. Mbas luftës, popujt do të zgjedhin me vullnetin e tyre të lirë regjimin që dëshirojnë. Përmbysja kolosale që solli sulmi i Gjermanisë naziste kundër Bashkimit Sovjetik, formësimi i aleancës madhe antifashiste anglo-sovjeto-amerikane, akseleroi zhvillimin e ngjarjeve edhe në Shqipëri.
Partia Komuniste e krijuar në 8 nëntor 1941 dhe Fronti Antifashist Nacional Qërimtar i krijuar me nismën e saj në Pezë në 16 shtator 42 e bën menjëherë të vetin mesazhin e lëshuar nga aleatët e mëdhenj dhe përcaktuan luftën e armatosur dhe pa kompromis kundër pushtuesit nazifashist si të vetmen mënyrë për të fituar lirinë e pavarësinë e vendit, për të ruajtur të paprekur kufijtë e shtetit shqiptar dhe për të bashkuar me shtetin nam viset e Kosovës dhe të Çamërisë të shkëputura pas luftave ballkanike të viteve 1912-13. Çështja e bashkimit kombëtar ishte një çështje tepër e ndjeshme për shqiptarët, siç raportonte dhe në nëntor 43 oficeri britanik Peter Kemp. Po citoj, nuk e egzageroj, po të them, shkruan ai, se për të gjithë shqiptarët që kam takuar, Kosova përbën një shqetësim të madh. Njerëz me pikpamje krejtësisht të ndryshme, duke filluar nga Enver Hoxha, Mustafa Gjenishi, Ymer Dishnica, Vasil Andoni, Halil Maçi, të gjithë nënvizojnë rëndësinë që ka për Shqipërinë ndreqja e problemit Kosovës. Të gjithë ata na kanë kërkuar të sigurohet nga aleatët një deklaratë, ku makar mos të thuhet deri që Kosova t'i kthehet Shqipërisë, por të thuhet të paktën se ardhmja e saj do vendoset nga një plebishit i mbajtur nën mbikëqyrjen e aleatëve mbas luftës. Fundi citatit. Nga Peza, në 29 shtator 43, Peter Kemp i kërkonte shtabit aleat në Kairo që të shtrëngonte qeverinë jugoslave për një deklaratë ku t'i premtoi popullit Kosovës se ai do lihej i lirë të zgjedhë lirisht midis Jugosllavisë apo Shqipërisë në përputhje me kartën e Atlantikut, gjithmonë karta e Atlantikut. Në letrën e Komitetit Qendror të Partisë Komuniste të Shqiptare për qarkorin e Vlorës, në 17 gusht 43, thuaj se, citoj, në respekt të kartës të Atlantikut e në përputhje me të, çështja e Kosovës dhe Çamërisë do të zgjidhet pas luftës dhe vetë popujt e Kosovës e Çamërisë, sipas dëshirës së tyre, do të vendosin për fatin e tyre. Ne do t'i japim atyre të gjitha mundësitë që të krijohet një situatë e tillë që çështja të zgjidhet me drejtsinë e plotë. Detyra jon kryesore patriotike është të frymëzojmë e të ndihmojmë që popujt e Kosovës e Çamërisë të hyjnë në luftë kundër okupatorit dhe të shërbëtorëve të tij, se vetëm në këtë mënyrë ata do të sigurojnë jetën e tyre dhe të drejtën e vetvendosjes. Edhe direktiva e Komitetit Qendror të Partisë Komuniste Shqiptare lidhur me gjendjen pas kapitullimit të Italisë fashiste në 10 shtator 43 nënvizonte se në konformitet me luftën e përbashkët të popujve liridashës, duke u mbështetur në kartën e Atlantikut, kërkojmë të pranohet politika e vetvendosjes së popujve. Çështja e Kosovës do zgjidhet sipas dëshirës së popullit të Kosovës. Ideja e bashkimit kombëtar nëpërmjet luftës pa kompromis kundër pushtuesit u shpreh me forcë në një trakt të Partisë Komuniste Shqiptare që u shpërndan Kosovë. Edhe pse në bazë të direktivave të Kominternit, Partia Komuniste Shqiptare s'duhet të përzihej në Kosovë. Madje aty kërkesës për njohjen e së drejtës së popullit të Kosovës, pra në këtë trakt të shpërndarë në Kosovë, përveç të njohjes së drejtës së popullit të Kosovës për vetvendosje, i shtoheshin dhe fjalët vetvendosje deri në shkëputje. Kjo ishte në dhjetor të 43-shit, pas pak ditësh, kjo kërkesë formoi dhe thelbin e rezolutës së konferencës historike të Bujanit, duke shkaktuar reagimin e egër të Titos e të drejtuesve të tjerë të Partisë Komuniste Jugoslave, ndaj udhëheqjes Partisë Komuniste Shqiptare dhe udhëheqësve të luftës antifashiste në Kosovë, të cilët ishin dhe organizatorët e kësaj konference. Por jo të gjithë shqiptarët e kuptuan drejt mesazhin dhe qëndrimin e aleatëve anglo-sovjeto-amerikanë. Një pjesë e mirë e Paris sovjetër, Bejlero Bajraktare, gjithashtu dhe ndonjë element i intelektualëve liberale konservator nuk deshën ta kuptojnë drejt atë mesazh.
të cilin e lëshonte momenti historik. Një pjesë e mirë e tyre mbushi radhët e qeverive dhe të reparteve kuislinge që pushtuesit italian e gjerman ngritën për t'i përdorur si mish për tokë për interesat e tyre. Po sot nuk është dita e tyre, kështu që nuk meritojnë, gjë më e mirë është që të harrohen. Faleminderit. Faleminderit profesor Gjuhi për paraqitjen e koncentruar të temës që jeni angazhuar. Radha tani është për profesor doktor Hamit Kaba nga Instituti i Historisë me temën Ardhmja e Kosovës në Marim të Luftës së Dytë Botërore dhe aleatet e mëdhenj. Faleminderit profesor Gëzimi. Kam kënaqësinë të nderuar veteran, pasardhës të veteranëve, i nderuar kryetari i Akademisë së Shkencave, por le të themi gjithë popullit antifashist për t'ju drejtuar në këtë ditë të rëndësishme, në një që revokojmë një të shkuar, po që rezonon jashtëzakonisht shumë dhe sot e kësaj dite. Unë kam zgjedhur të bëj një prezantim e ardhmja e Kosovës në mbarim të luftës së dytë botërore dhe aleatet e mëdhenj. Nuk e kam zgjedhur më kot, kam vite që merrem me Kosovën dhe më shqetëson ky problemi i Kosovës, sepse në këto diskutime tona mbarë shqiptare, ne grindemi me njëri tjetrin për hir vërtetës. Një pjesë e mirë e kosovarëve thonë ka fajin Partia Komuniste Shqiptare, ne themi Kosova nuk luftoi sa duhet, e tjera, por harrojmë një gjë të madhe që Kosova ju bashkua mbretërisë asaj kohe me një vendim të fuqive të mëdha. Dhe në mbarim të çdo lufte bëhet një konferencë paqe, dhe këto konferenca paqe zakonisht dënojnë atë të humsin edhe mbështesin fituesin. Për fat mirë, ne për herë të parë që nga krijimi i shtetit pavarur shqiptar ishim një vend që ishim radhitur zyrtarisht me fituesin. Unë e kuptoj profesore temin për të humurit në luftat ballkanike, në luftën e parë botërore janë shumë shqiptar, por nga ana tona thonë janë të humbur nga njerëz si sapata pa bisht, sepse nuk janë të inkuadruar diku me këtë apo atë, dhe janë fate njerëzore nga njerë individuale, por nuk janë të organizuar, nuk ka një shtet, dhe kjo, me këtë nuk do të them që ne nuk duhet të kujtojmë, por duhet të bëjmë një diferencë me luftën e dytë botërore. Është ngjarje jashtëzakonisht e rëndësishme për ne shqiptarët. Historia e Kosovës në fund të luftës dytë botërore është një kapitull kompleks, me rëndësi për shqiptarët dhe Ballkanin. Përfundimi i luftës u shoqërua me shpërbërjen e Shtetit Bashkuar Shqiptar, një mekanizëm i krijuar në rrethanat e luftës dhe në interes të politikës së pushtuesve italian e gjerman, me rikthimin me dhunë të territorëve të lirume në thonjza nën pushtetin serb e jugosllav, por tashmë me simbolet komuniste, pas rezistencës masive dhe të fuqishme të shqiptarëve ndaj ndryshimeve dhe sfundi me një lloj avancimi të pamjaftueshëm, sa si thonë më ka çunona me largojën, në formë, si përmendi dhe profesor Çeku, në formë në një oblasti apo një krahine që ishte një lloj statusi shumë i vogël se sa ai që ju dha Vojvodinës. Ajo që ka ndodhi me shqiptarët e Kosovës dhe territoret të tjera në mbarim të luftës dytë botërore ishte produkti i disa faktorëve dhe aktorëve të brendshëm dhe të jashtëm që kishin të bënin radhë parë me qëndrimin ndaj kësaj çështje të aleatëve të mëdhenj, të Bashkimit Sovjetik, Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Britanisë Madhe, të Partisë Komuniste Jugoslave dhe Partisë Komuniste Shqiptare, por do të thosha edhe të vetë kontributit të shqiptarëve të këtyre territoreve në rezistencën antifashiste. Më duket se studimet shqiptare dhe veçanërisht në Kosovë ka një prirje për ta parë zgjidhjen e çështjes shqiptare në mbarim të luftës dytë botërore, siç thash, si rezultat politik i marrëdhënieve të Partisë Komuniste Shqiptare me Partinë Komuniste Jugoslave, duke lënë disi në hije rolin e aleatëve të mëdhenj, por nganjëherë edhe shkallën dhe rezistencën që ofroi vetë Kosova në luftën e dytë botërore.
E dim që Aleati Mdej nuk e njohën shpërbërjen e Jugosllavisë në vitin 1941 dhe rrjedhimisht as Bashkimin e Kosovës dhe të shumicës territoreve me popullsi shqiptare në kornizën e Shtetit të Bashkuar Shqiptar, të krijuar, siç thash, për nevojat e pushtuesit italian e gjerman. Rrjedhimisht ata nuk njohën as kufijtë e vendosur nga Mussolini me dekretin e 29 të qershorit të vitit 1941, ndosë qeveria e Tiranës e Kuislinge e interpretoi këtë dekret si bashkim kombëtar të shumicës territoreve shqiptare. Të njëjtën gjë, mund të them nga studimet që kam bërë unë, bëri edhe qeveria e Bullgarisë me territoret e Maqedonisë Vardarit, duke i përfshirë këto territore në shtetin bullgar. Sigurisht, këto ishin kufinj për nevojat luftës, ishin kufinj administrativ dhe nuk ishin, duhet të kuptojmë herë e mirë, nuk ishin kufinj definitiv. Kufinj definitiv do vendoseshin mbas luftës, se si do të vendoseshin, ky ishte një problem tjetër. Këtë realitet që këto territore, domethënë nuk mund t'i quajmë territore të lirume, siç flitet andej apo siç ishte propaganda e qeverisë Kuislindej, por këto ishin territore të pushtuara nga Italia dhe Gjermania, por që administroheshin nga qeveritë të Kuislinge, po marr rastin e Shqipërisë dhe të Bullgarisë. Nëse Bullgaria thotë që këto ishin territore që i administronte qeveria bullgare, kemi parasysh që Bullgaria ishte antar i aksit, Shqipëria nuk ishte e tillë. Aq më keq mund ta marrim të mirëqen neve këtë realitet që krijuan në Kosovë në luftën e dytë botërore, pavarësisht nga perceptimi apo nga si disa të mira, le ta themi kështu, që pati Kosova në luftën e dytë botërore. Ajo ishte një zgjidhje përkohshme që shkurt si gjë përkohshme do t'i vinte fundi. Unë qëndrimin e Aleatëve të Mëdhej e kam parë në 3 plane. E kam parë në planin e luftës dytë botërore, domethënë nga viti 1941 edhe deri në vitin 1943, kur u shpërbë mbas shpërbërjes së Jugosllavisë, e kam parë nga viti 1943 dhe deri në marim të luftës, por e kam parë edhe në periudhën e fundit të vitit 44-45 deri në konferencën e paqes Parisit. Sigurisht këtu nuk mund të merrem me analiza sepse kërkon kohë dhe unë nuk i kam këto. Por qëndrimi i aleatëve ishte i prerë. Nuk do merreshin me problemet e kufive gjatë luftës dytë botërore, sepse nëse do merreshin me probleme gardesh, do lindin sherrë ndërmjet popujve dhe do dobësoj rezistenca antifashiste. Gjithçka ishte në funksion të luftës. Dhe këtë formulë e kanë patur edhe britanikët dhe amerikanët, edhe Bashkimi Sovjetik. Por do të bëj një domethënë që britanikët në një farë mënyre, por edhe Bashkimi Sovjetik nuk është se kanë respektuar plotësisht këtë parim. Ju e dini që britanikët donin të zbarkonin Ballkan në 6 e 2 të vitit 1943, donin të zbarkonin Shqipërinë, Jugosllavinë, Greqi, madje edhe në Turqi, dhe kishin përgatitur plane që unë i kam parë dokumentet me shumë kujdes nga arkivat e Londrës, dhe që janë risi, domethënë, nuk është marrë njëri metodë, domethënë janë marrë me gjëra të tjera, po nuk është se u ka interesuar me sa duket kjo pjesë. Dhe në këto plane Kosova nuk shihet si pjesë e Shqipërisë. Domethënë, shkurt muhabeti, atë që thoshin që Jugoslavia u shpërbë, në mendjen e tyre ishte që Kosova do të ribashkohej Jugosllavisë, po i bie shumë shkurt në këtë. Një fakt tjetër, UNRWA në vitin 1943 programoi një program ndihmash. Në muajt e parë, Kosovën e përfshiu në programin e Shqipërisë dhe mbas 2 muajsh e hoqi nga lista e Shqipërisë dhe e përfshiu te Jugoslavia. Këto ishin shenja që shkurt Kosova, problemi i Kosovës do ishte një problem i diskutueshëm dhe më shumë shikoi brenda Jugosllavisë. Ka një numër të madh studimesh nga
Departamenti i Shtetit, nga Foreign Office, po dhe institucionet tjera të specializuara në arkivat britanike dhe amerikane për kufijt e Shqipërisë. Duhet bëj dhe një tjetër dhe një shënim këtu. Sot kur flasim për Kosovën, flasim për një realitet, për një shtet më vete. Po deri, domethënë në vitet 80, Kosovën nuk e ka parë njeri si shtet më vete, por e kanë konsideruar ose pjesë Jugosllavisë, ose të bashkuar me Shqipërinë, jo shtet më vete. Koncepti shtet më vete është një koncept shumë i vonë. Dhe në ato studime ka 3 drejtime. Kosova dhe disa teritorie tjera mund t'i bashkohen Shqipërisë, por jo tërësisht, asnjëherë tërësisht. Mund të bëhen disa korrigjime kufinsh, por ka dhe një version tjetër që një pjesë e territoreve të Shqipërisë, të shtetit shqiptar të krijuar në 12-ën dhe në 13-ën mund t'i bashkohen Jugosllavisë. Sigurisht këto ishin studime për nevojat e luftës, po dhe për konferencën e paqes Parisit. I përmenda këto fakte për të thënë që ka një prirje dhe në Kosovë e kishin këtë frikë ndaj alatëve. Ajo që tha profesor Xhufi është plotësisht e vërtet. Misionet britanike në Kosovë janë lutur, po them, nga tek Foreign Office edhe të qeveria e tyre që të bënin një deklaratë për të ardhmen e Kosovës, në kuptimin që do bëhet një plebiscit, do bëhet një... Mirë po, ajo deklaratë nuk u bë, sepse Britania e Madhe i vuri në kandar edhe Shqipërinë dhe Kosovën, edhe Jugosllavinë. Jugoslavia peshonte më shumë për hir të vërtetës dhe mendonin dhe anonin nga Jugoslavia, këto duhet i themi me plot gojë. Në mbarim të luftës së dytë botërore, flas për vjeshtën e vitit 1944 dhe 45, misionet britanike dhe amerikane në Shqipëri, por edhe ruse, vëzhgonin Shqipërinë, domethënë me këtë do shkonte. Dhe për hir të vërtetës nuk ka ndonjë plan që Kosova t'i bashkojë Shqipërisë. Ka ndonjë, le të themi, romantik dhe dashamirës ndaj Shqipërisë, siç ishte kryetari i misionit amerikan në Shqipëri, Joseph Jacobs, që i dërgon Departamentit të Shtetit një raport të gjatë dhe në gusht të vitit 1945 dhe i kërkon që shumica e Kosovës bashkohej me Shqipërinë dhe të krijojë edhe një federat. Po dukej që ministri amerikan ishte në kundërkahje me politikën e Amerikës, sepse ambasadorët përcjellin, po vendimet nuk merren nga ambasadorët, vendimet merren nga qeveria, merren nga presidenti dhe shkurt muhabeti ajo ngeli thjesht një dëshirë. Një pyetje është, po mirë, çfarë bëri Shqipëria dhe çfarë bëri Partia Komuniste Shqiptare? Ky është një problem shumë i gjerë që unë në studim do ta kem për të botuar, po këtu do t'i bie shumë shkurt. Është e njohur formula që Kosova duhet të luftonte dhe fati i saj do zgjidhej në mbarim të luftës. Dhe Partia Komuniste Shqiptare do ta mbështeste këtë version. Por nuk ka kërkuar kërkesë zyrtare për hir të vërtetës deri në qershor të vitit 1946 nuk ka nga qeveria shqiptare për qeverinë jugoslave për problemin e Kosovës. Për herë të parë, problemi i Kosovës u shtrua zyrtarisht në takimin e Titos me Enverin në qershor dhe fillim të korrikut vitit 1946. Unë par vjet isha në arkivin e Jugosllavisë dhe të parën gjë që bëra, që ditën e parë kërkova proces verbalin e takimit të Titos me Enverin. Më dhan një 9 faqe që unë si dija se që ishin, sepse porosia bëj një ditë përpara dhe Enveri një ditë më vonë. Dhe ditën tjetër vajta me gëzim të madh, thash do bëj zbulimin, do ta gjej thash ato që dalin si grimca në materiale tjera. Për fat keq nuk ishte proces verbal, kishte vetëm përbërjen e delegacionit shqiptar, të gjithë ishin dekoruar, thonë vetëm Enveri sot, po harrojnë që nga i pari tek i fundit ishin dekoruar atëherë nga qeveria jugoslave, edhe ata që më bënë një kundërvune Enverit, gjithë ishin dekoruar, përfshirë anëtarët e ambasadës apo të misionit diplomatik të Shqipërisë në Beograd. Por, ka 2 dëshmi që Enveri e kërkoi Kosovën zyrtarisht. E para është dëshmia e kryetarit të misionit
të Bashkimit Sovjetik në Shqipëri, Dimitri Çuvahin, në 3 korrik të vitit 1946, që është botuar në dokumentet ruse, botuar nga vetë rusët, që thotë Enveri thotë e kërkoi Kosovën. Dhe kur Tito e refuzoi në një farë mënyrë me diplomaci, i thotë që po mirë, ne mund ta shënojmë këtë si çështje në traktatin e ndihmës reciproke, e miqësisë e ndihmës reciproke që do bëjmë me juve. Mirë po ta shikosh këtë, nëse shënohen atë traktat, ai ishte një premtim i shkruar dhe këto traktate çoheshin në Kombet e Bashkuara dhe në një farë mënyre ishte një lloj detyrimi që në mos sot, nesër duhet zgjidhej. Këto për fat keq këtu tek ne nuk i shikon njeriu, nuk e di domethënë, kanë sy apo s'kan sy. E dyta, ka një dëshmi tjetër të ministrit jugosllav në Shqipëri, Josip Gjergja, në 5 korrik të vitit 1946, për takimin e Enverit me Tito. Josip Gjergja ka qenë i pranishëm në bisedim si ambasador apo ministër i Jugosllavisë në Shqipëri, madje në dokumentet jugoslave thotë ka qenë dhe përkthyes. Ka qenë dhe një nga përkthyesit dhe ishte në dieni. Dhe Josip Gjergja shkruan shumë keq. Enveri e kërkoi. Do thotë ndonjëri, po si su shtrua ky problem në konferencën e paqes. Enveri e konsumoi këtë gjë përpara. Dhe në konferencën e paqes nuk mund ta kërkoje. Do thotë ndonjëri, po ne kërkojmë. Jugosllavia nuk ishte vend humbës i luftës. Jugosllavia ishte vend fitues i luftës dhe do ta mbajmë, do të kemi parasysh në projekcion ç'vend zinte Jugosllavia. Dhe nuk kishte, nëse do kërkoje Kosovën, do humbisje pjesën e jugut, sepse grekët kërkonin Voriopirin. Dhe plus që do humbisje dhe miqësitë, jo vetëm nga Bashkimi Sovjetik, po them, por do humbisim edhe miqësitë edhe me Perëndimin, edhe do ngeleshe veten. Do të thotë shkurt muhabetit ishte vetvrasje. Në 49-ën, kur Shqipëria u nda, edhe të fundit, kur Shqipëria u nda nga Jugoslavia, Enver Hoxha sërish e ka kërkuar Kosovën. Unë këtë dokument e kam gjetur në arkivat e Moskës, por dhe të tjere kanë gjetur, u gjendë më vonë dhe në arkivat tona këtu, dhe prizë vërtetës Stalini i ktheu përgjigje negative Enverit në një farë mënyre që kosovarët tu nuk është se janë antikomunist, janë komunist, janë tjetër gjë dhe ne nuk duam që të fusim sherre të tilla, domethënë me Jugoslavinë, dhe çështja u arkivua, por zvarrojmë dhe një gjë tjetër, që ish aleatët e mëdhej, Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Britania e Madhe ishin rreshtuar tërësisht me Jugosllavinë. Kështu që ky raport i forcave ishte fare i disfavorshëm. Prandaj kur gjykojmë, them që duhet kemi shumë parasysh këtë komponent. Të gjithë jemi dëshmitar sot se çfarë force ka faktori ndërkombëtar. Unë nuk hyj tek ata që duhet i falemi atij faktori, por aman që duhet ta kemi në konsiderat, duhet ta kemi, sepse tjetër gjë është të flasësh nga poshtë dhe tjetër gjë të bësh politikë të madhe. Faleminderit. Faleminderit zoti Kaba për paraqitjen e koncentruar. Ka një sugjerim me gjithë nderimin dhe respektin që ka për punët e zotit Çeku dhe zotit Kaba për trajtimin e Kosovës. Ka një sugjerim miqësor, shumë dashamirësh për zotin Çeku, që problemin e gjendjes Kosovës mas luftës mos ta konsiderojmë si ripushtim, por si një mos arritje e procesit të çlirimit deri në fund për vetëvendosje. Kjo ju jeni historian e dini më mirë, po është një sugjerim i tillë që të mos quhet ripushtim, por nuk arriti të çlirohej. Nuk e di se si historikisht mund të tingëlloj kjo, por që është një sugjerim shumë dashamirës. Është riadministrim. Po. Urdhroni zotëri, prezantohuni kush jeni. Mirë se keni ardhur, urdhroni me kënaqësi.
Po jena Akademinë e Shkencave, po kemi ndërën e Komitetit Veteranëve. Po diskutimet Zoti Mitrushi, mund të vini edhe te mikrofoni që të dëgjoheni. Një rezolut e shkurt apo e gjatë që ta bëjmë pikësh ata që folën, ata që organizuan, ku do të vetohen edhe parlamenti shqiptar, edhe qeverisja shqiptare, edhe mediat e tjerë që ne e bëjmë edhe me këtë tematikë që kemi. Faleminderit për sugjerimin. Vazhdojmë. Rradha është për profesorin e asociuar Marinel Kasmi nga Instituti i Historisë, i cili do të trajtojë temën antifashizmi, një vlerë e patjetërsueshme europiane dhe sfidat e sotme. Do mundohem brenda pak minutash të bëj një trajtim të temës antifashizmi, një vlerë patjetërsueshme europiane dhe sfidat e sotme në aspektin teorik, në një version më të gjatë dhe të plot, sigurisht do ta keni për të lexuar gati. Kujtesa është mburoja me efort kundër përsëritjes së të keqes. Ky citat i shkrimtarit dhe intelektualit hebrej italian Primo Levi, një ndër të mbijetuarit më të njohur të kampit të përqendrimit të Auschwitzit dhe autori i veprave monumentale si Sequestro e un uomo, pra nëse ky është njeri, ngërthen thelbin e domosdoshmërisë së kujtesës historike në raport me tragjedinë e shekullit 20. Përvojat e tij si dëshmitari drejt për drejt i Holokaustit dhe reflektimet e thella mbi të keqen, njeriun dhe shoqërinë, e kanë bërë Primo Levin një zë të ndërgjegjës kolektive europiane. Në kontekstin e antifashizmit, kjo thënie merr një rëndësi të veçantë pasi rikujton se mohimi ose relativizimi i skaluarës nuk është vetëm një padrejtësi ndaj viktimave të saj, por dhe një rrezik konkret për shoqëritë bashkëkohore, të cilat mund të bien përsëri pre e ideologjisë shtypse dhe diskriminuese. Antifashizmi si vlerë politike, morale dhe shoqërore mbetet një nga themelet më të qëndrueshme mbi të cilat u rindërtua rendi evropian pas luftës së dytë botërore. Lufta kundër fashizmit dhe nazizmit nuk ishte vetëm një përballje ushtarake, por një konflikt ekzistencial ndërmjet tiranisë dhe lirisë, urrëties dhe dinjitetit njerëzor, mojimit të drejtave themelore dhe aspiratës për drejtësi sociale. Kjo betejë nuk prodhoi vetëm një fitore politike dhe ushtarake të aleatëve, por mbi të gjitha përcaktoi një kod etik dhe një drejtim ideologjik që vazhdon të udhëheqë Europën edhe botën demokratike për dekada me radhë. Antifashizmi u bë një aksiom e pandashme e rendit të ri ndërkombëtar dhe një mburoj kundër rishfaqjes së ideologjive ekstreme që mohojnë barazinë dhe lirinë njerëzore. Në këtë kontekst historik, përvoja shqiptare e luftës së dytë botërore zë një vend veçantë. Lufta antifashiste nacional çlimtare e popullit shqiptar përfaqësoi jo vetëm përpjekjen për çlirimin kombëtar, por dhe një afirmim të vlerave universale të antifashizmit në rrethanat e një shoqërie të vogël që u desh të përballej me makineritë ushtarake të dy prej regjimeve më brutale të shekullit 20. Kjo luftë në mbar botën
kontribuoi në mozaikun më të gjerë të qendresës europiane, duke dëshmuar se antifashizmi nuk ishte vetëm për masa shtetërore, por dhe karakter popullor dhe vullnetar. Ashtu siç e kemi trajtuar si unë, por dhe shumë kolegë të tjerë ndër vite, përfshirë edhe analizat mbi revizionizimin dhe apologjinë e kolaboracionizmit në Shqipëri, lançi ishte një luftë me karakter të qartë antifashist dhe çlirimtar, pavarësisht kompleksiteteve politike që e shoqëruan atë. Prej fillimit viteve 90, trajtimi historik i periudhës luftës dytë botërore në Shqipëri është ndruar në një fushë të debatueshme, shpeshherë më tepër politike se sa shkencore. Kultura politike e tranzicionit shqiptar u ndërtua mbi platformën e antikomunizmit në përpjekje për të krijuar një identitet të ri modern që do të mbështete në vlera demokratike, pluraliste dhe perëndimore. Në këtë kontekst, politika ndërhyri në histori duke ndryshuar data të rëndësishme historike, sikurse ishte dhe ajo e çlirimit nga pushtuesit gjerman, dhe duke nisur një fushat denigruese ndaj dëshmorëve antifashist dhe vetë luftës antifashiste nacional çlirimtare. Kjo nuk ishte thjesht një përpjekje për i vlerësim kritik të skaluarës, por fillimi i procesi revizionues që synonte të mohonte karakterin antifashist lançit dhe ta ripërkufizonte atë si një luftë civile. Në këtë kontekst, kolaboracionizmi shqiptar me fashizmin dhe nazizmin filloi të relativizohej dhe madje të paraqitej si një zgjedhje pragmatike ose më saktë sikurse pretendohet ndonjëherë patriotike. Përkrahasit e kësaj linje, në mënyrë të vetëdijshme ose jo, u përpoqën të krijonin barazi morale ndërmjet qendresës antifashiste dhe bashkëpunimit me pushtuesin. Mohimi i karakterit antifashist të lançit dhe rikualifikimi i bashkëpunëtorëve të pushtuesve si antikomunist në thonjza ose antitotalitar u kthye, çka në fakt është interesante se si nazizmi dhe fashizmi ishin regjime të tilla, u kthye në një rrymë të njohur studimore. Megjithatë, përpjekja për të krahasuar fenomenet e antifashizmit dhe kolaboracionizmit kërkon sigurisht një analizë shumë më të thelluar. Kolaboracionizmi nuk është thjesht e kundërta e qendresës. Ai përfshin një gamë të gjerë sjelljesh që shtrihet nga bashkëpunimi detyruar për mbijetesë deri te bashkëpunimi ideologjik e ndërgjegjshëm me regjimet fashiste e naziste. Në shumë raste, në Europë si dhe në Shqipëri, bashkëpunimi me pushtuesin u maskua si përpjekje për të mbrojtur integritetin kombëtar ose për të shmangur pasojat e rënda ndaj popullsisë. Sipas një studiuesi gjerman, Klaus Kellman, në realitet kolaboracionizmi i shërbente interesave të pushtuesit dhe rrallëherë, nëse ndonjëherë, mund të konsiderohej si një strategji e suksesshme për të mbrojtur pra interesat kombëtare. Kolaboracionistët shqiptar, përfaqësuar si formacion politiko-ushtarak më së shumti nga balli kombëtar, si dhe element tjerë nacionalist, të ndikuar nga propaganda gjermane që e paraqiste komunizmin si rrezikun kryesor botëror, pranuan të bashkëpunonin me pushtuesit me shpresën se kështu do të eliminonin kundërshtarët e tyre politik dhe do të merrnin pushtetin pas luftës. Pra një proces që ata e quanin të natyrshëm, si një opsion i vetëm për shqiptarët. Fundja kështu kishte ndodhur dhe kishte treguar historia moderne shqiptare. Pra si një klasë vetme e cila nuk mund kishte konkurrent dhe natyrshëm do ishte në krye të vendit. Në këtë sfond, propaganda e sofistikuar gjermane, e frymësuar padyshim nga mjeshtria e Goebbelsit si ministër propagande, luajti një rol vendimtar në nxitjen e armiqësive ideologjike midis shqiptarëve dhe u shndrua kësaj në promovuesin kryesor të bashkëpunimit, pra të ballit kombëtar, po i përmbledhën një çati me okupatorin. Kjo propagandë rezultoi e suksesshme dhe shënoi një pikë kthese politik në ballit kombëtar prej shtatorit 1943, i cili nga një organizat që fillimisht kishte pretenduar neutralitet, u kthye në një bashkëpunëtor të hapur të forcave gjermane. Revizionimi historik në Shqipëri nuk u kufizua vetëm me rehabilitimin e kolaboracionizmit, po përfshiu dhe një përpjekje për të minimizuar dhe delegjitimuar vlerat universale të vetë antifashizmit. U përhapën teori që e paraqitnin luftën antifashiste nacional çlirimtare si një konflikt të mirëfillt pushteti
mes grupeve politike shqiptare dhe jo si pjesë e përpjekjes globale për çlirimin nga fashizmi dhe nazizmi. Kjo qasje sigurisht që bie ndesh me standardet ndërkombëtare të historiografisë dhe me vetë përvojën europiane, ku antifashizmi njihet si një vlerë themelore që kontribuoi në themelimin e rendit demokratik pas vitit 1945. Në të vërtetë, lufta antifashiste nacional shqiptare në Shqipëri ishte pjesë e mozaikut të qëndresës globale kundër fashizmit. Ajo përfaqësonte jo vetëm përpjekjen për të çliruar vendin nga pushtuesit, por edhe për të mbrojtur idealet e lirisë, barazisë dhe dinjitetit njerëzor. Ky realitet pranohet gjerësisht nga historiografia ndërkombëtare, edhe pse debati mbi pasojat politike të pasluftës mbetet i hapur. Sot, antifashizmi në tërësinë e tij përballet me një sër sfidash të reja. Relativisht të reja, duhet thënë. Rritja e ekstremizmit të djathtë, përhapja e teorive konspirative dhe relativizimi i krimeve të regjimeve fashiste naziste përbëjnë kërcënime serioze ndaj kujtesës historike dhe vlerave të antifashizmit. Përpjekjet për të barazuar komunizmin me nazizmin në diskursin politik europian rrezikojnë të zbejnë dallimin thelbësor midis qëndresës dhe bashkëpunimit me të keqen. Në Shqipëri, sfida më e madhe është tendenca për të zhvendosur përgjegjësitë historike dhe për të fshehur bashkëpunimin e një pjese të elitave politike dhe intelektuale të kohës me pushtuesit fashist dhe nazist. Kjo jo vetëm që e shtrembron vërtetën historike, por edhe pengon ndërtimin e një kulture të shëndetshme demokratike që mund përballet me sfidat e së tashmes dhe të së ardhmes. Në këtë kuadër, antifashizmi nuk mund të konsiderohet një trashëgimi e skaluarës. Ai është një angazhim i përhershëm për të mbrojtur të drejtat dhe liritë themelore të njerëzit, për të qëndruar kundër çdo fryme shtypje dhe diskriminimi dhe për të promovuar paqen dhe drejtësinë sociale. Kujtesa historike e luftës së dytë botërore dhe e qendresës antifashiste është një udhërrëfyes për të gjithë shoqëritë që synojnë të ruajnë lirinë dhe demokracinë në një botë gjithmonë e më komplekse dhe të pasigurt. Faleminderit për vëmendjen. Faleminderit dhe për gëzimin e profesor Kasmi për kumtesën tuaj interesante dhe me shumë vlerë. Dhe përpara se të vazhdojmë me te, do doja të përgëzoja dhe të falenderoja në mënyrë të veçantë një nga të pranishme në këtë sallë, zonjë Vjolca Trebiska Konda, për kontributin e jashtëzakonshëm që ka dhënë për organizimin e këtij aktiviteti. Është i treti që bëhet brenda një viti. E ka ideuar, e ka menduar, e ka organizuar vetë. Përgëzime dhe faleminderit zonjë Vjolca. Dhe tani fjala është për profesor Bernard Zota, i cili do të kumtoj misioni historik i divizioneve të ushtrisë nacionale shqiptare dhe dëshmorët e rënë përtej kufive shtetëror të Atdell. Faleminderit. Përshëndetje të gjithëve, i nderuar kryetari i Akademisë së Shkencave. Është një kënaqësi që bëjmë një bashkëbizetësim në lidhje me misionet e divizioneve sulmuese shqiptare në ish Jugosllavi, por dhe për dëshmorët e rënë në këtë territor. Unë kumtenë se ne kisha 10 faqe, e ngushtova e bëra 5, nga 5 e bëra 3, kështu që tani përfundova për të folur me gojë. 2 janë momentet kryesore që do të përmendun. Rrugtimin e 2 divizioneve shqiptare që u bën në ish Jugosllavi me urdhër të komandantit të përgjithshëm Enver Hoxha. Në dokumentat e shtabit të përgjithshëm ishte një urdhër luftarak dhe ky nisi që në 4 tetor në vitin 1944 ende pa u shliruar Shqipëria. Kaloi divizioni 5 fillimisht në Kosovë. Për Kosovën është një problem ndryshe që duhet analizuar më në gjerësi dhe thellësi. Divizioni 5 me brigadat e 3, brigadën e 5 dhe brigadën e 25 sulmuese bën një punë kolosale dhe organizuan popullin e Kosovës në luftë kundër nazifashizmit. Bën organizimin, u krijuan 7 brigada kosovare me mbi 50.000 kosovar. U bë një organizim i përsosur dhe Kosova edhe sot e kësaj dite këto vlera duhet i çojë më tej. Më vjen keq që sot në Kosovë nuk gjendet labitar për të dhënë kontributin e këtyre divizioni në Kosovë. Nuk ka, ta themi ka ushqina kujtesa. Kalojnë për divizionin e 6. Janë 4 brigada që kaluan në ish Jugosllavi, në Malnezi, deri vajtën deri në Vishegrad, në Bosnjë në Gore. Është brigada e 6, brigada e 7, brigada e 8 dhe brigada e 22 sulmuese. Ne kontributin e këtyre 2 divizione me 20.000 luftëtarëve nuk duhet ta mohojmë asnjëherë dhe kurrë. Ne gjatë këtyre viteve kemi qëndruar në heshtje. Nuk duhet qëndrojmë në heshtje, duhet ta demonstrojmë këtë marshim historik dhe luftarak që bën 3
Tret betejë kryesore, betejën për shtirimin e Malit Zi, betejën për shtirimin e Kosovës, le ta pranojmë ata që në 7 nëntor u çlirua Gjakova, pastaj u çlirua Prizreni, pastaj u çaktua Gjakova, ajo Prishtina, pastaj Prizreni. Dhe pothuajse deri në 7 nëntor tër Kosova ishte çliruar dhe pothuajse aty është ngritur këshillat antifashiste nacionale shqiptare që drejtoheshin nga kosovar. Është dokumentuar, është një histori kjo. Betejë e dytë, betejë e tretë ishte çlirimi i Vishegradit dhe Bosnjës Njogore. Aty u bashkuan dy divizione, pastaj morën urdhër për të kthyer në AD-un e tyre të çliruar që në 29 nëntor. E dyta që kam unë lidhje me dëshmorët. Ne dhe historiografia jon nuk i ka shumë të sakta dëshmorët. Në studimi që u kanë bërë të 7 brigatave sturmuese rezulton se janë 666 dëshmorë të rënë në Jugosllavi, në Kosovë, në Malë të Zi dhe deri në Bosnjë Njogore. Nga ta janë dëshmorë, mirë po ne atje na janë dhe plagosur. Divizioni 5 ka afërsisht 300, kurse divizioni 6 ka 320 të plagosur. Dhe ajo më kryesorja ishte që këtu na kanë vdekur 220 luftëtar, na kanë vdekur në sëmundje e tifos, dhe të tjerë erdhën të plagosur në Shqipëri. Ne duhet këta që nga tetori e deri tani kam bërë një studim në lidhje me këto, domethënë dhe më dalin faqe të tëra heroizmit të dëshmorëve, të dhënë, të partizanëve tanë, të cilat ende dhe sot e kësaj dite janë të padokumentuar. Këto vlera të antifashizmit shqiptar, ne duhet t'i evokojmë e të luftojmë dhe sot e kësaj dite. Ne po na ngrihen pinjollët, bashkëpunëtorët, kolaboracionistët dhe po na thonë atë, dhe ne rrim të tërë që jemi këtu, rrinë shumë pak zëra. Ditë për ditë duhet buqas zëra. Shikoj gazeshtypën e përditshëm, nuk ka aktivitet për antifashizmin. Nuk shkruan njeri ose gazeta nuk shkruan dhe janë qepur fushatës elektorale. Le t'i qepen fushatës elektorale, po t'i qepen këtij antifashizmi që dhe sot është një vlerë për kombin tonë. Në qoftë se nuk do ishin ato divizione jashtë, ajo Kosovë që themin e sot tëra këto do të bashkëpunojë me Gjermanët dhe me fashizmin italian dhe do ishte siç u bën pre shumë krajina të tjera të Europës lindore, u bën pre dhe kaluan sa në një shtet, po ishte brigatat sulmuese, divizioni 5 dhe i 6 i ushtrisë ndërkombëtare që rriti vlerat popullit kosovar dhe që nuk u analizua më gjatë luftës që të kalonte në anën tjetër. Këto duhet t'i di mirë edhe populli shqiptar, t'i di mirë edhe populli kosovar. Ju faleminderit për vëmendjen. Faleminderit, profesor Bernardi. Faleminderit për një vështrim praktik të kontributit të Lëvizjes Nacionale Shqiptare në luftën e dytë botërore. Dhe tani profesor Tekiu do mbaj kumtesën Teki Kurti, Kombet e Bashkuara dhe Rezistenca Antifashiste Nacionale Shqiptare në Shqipëri në luftën e dytë botërore. I nderuar kryetari i Akademisë Shkencave, të nderuar veteranë dhe pjesëtar familjeve të dëshmorëve veteranëve, të nderuar studius, meqense se unë jam i fundit, tani ka dy rrugë. Ose unë duhen 13 minuta kohë ose 1 minutë kohë. Zgjedhni nga këto dyja. Tani cilën shumica mirë. Unë atëre po e shoh që një pjesë duan atë minutazhin e vogël, edhe po i qëndroj atij minutit. Një deri. Atëre meqense një pjesë e materialit tim shkencor edhe nga profesor Krisafi, po dhe nga profesor Xhufi, po dhe tjerët parafolës, natyrisht që u trajtuan, po ai që është të veçantë unë jam munduar që gjithë punimin tim ta mbështes në dokumenta. Që do të thotë, Arkivi Qendror i Forcave të Armatosura ka mbi 50.000 vetëm dokumenta të forcave gjermane në Shqipëri. Dhe ç'është dokumenti? Kjo është dosje, është fotokopje. Kombet e Bashkuara realizonin në baret e Italisë sipas ekspertëve që kishin në territoret shqiptare gjithçka që ndodhte në Shqipëri, po dhe në Kosovë, dhe hidhshin thirrje drejtuar kombit shqiptar dhe e njihshin problemin më mirë se ne që jemi studiues sot. Në detaje me gërma. Ndërkohë,
pse them e njihshin problemin, sepse në fund fare ishte edhe kjo është një e Churchillit, thirrja më brillante sa ajo që ngjuam nga akademik Gjufi, dhe unë do të lexoj vetëm pjesën e dytë. Churchilli u kujton atyre që ishin gjatë luftës, po dhe ato që do ishin pas luftës. Dhe thot, kur të bjerë ora e çlirimit të Europës, që patjetër do të vijë një ditë, ajo orë ka me qenë dhe ora e hakmarrjes. Me këtë rast dua veçanërisht me bashkue qeverinë e tij britanike, si dhe dhomën e komuneve me fjalë solemne që u thanë në kohë të fundit nga kryetari i Shtetit Bashkuar të Amerikës. Të gjithë ato që janë fajtorë për krimet e nazistëve do të sillen para gjyqeve në çdo vend të botës ku kanë kryer ostracionet e tyre. Dënimi që kam ju dhënë për këto fajtorë kam me shërbyje si një shembull i paharrueshëm për kohët dhe brezat e ardhshëm, të cilët të munden me thanë. Kështu kanë me mësue të gjithë ata që do të përsëritin veprime të tilla. Ndërkohë, në faqen e dytë, ishte një pankartë që ato e hidhshin nga ajri përsëri nëpërmjet aviacionit. Ushtria hitleriane që kishte pushtuar Shqipërinë, dhe disa që nderonin me dorën fashiste dhe disa që u prinin këtyre. Kush janë këto po i lexoj se janë sekret, nuk janë sekret ushtarak. I pari ishte Aziz Biçaku që mori pjesë në arrestimin e General Davis, Nuridino në Çamri, Aziz Alia në Dibër, Ismail Golemi në Gjirokastër. Këto prishin sipas kësaj pankarte, që sa të vërteta nuk e di, po aq sa kemi studiuar historinë, dhe i hidhshin popull shqiptar që mos u gënjeni nga ato që u bashkojmë me Kosovën, kemi bashkuar Shqipërinë, kemi bërë Shqipërinë e madhe. Unë për të përmbyllur përfundimet e mia mund të them që antifashizmi ishte platforma më e madhe politike dhe ushtarake që bashkoi në një rrugë të gjitha kombet që luftuan kundër fuqive të boshtit dhe aleatëve të tyre. Karta e Atlantikut, e nënshkruar nga Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Britania e Madhe, Roosevelt, Churchill, dhe pas një muaji nga Bashkimi i Republikave Socialiste Sovjetike, Stalin, me 14 gusht të vitit 41 u bë gur themeli për krijimin e Kombeve të Bashkuara. Deklarata e Washingtonit, e nënshkruar nga 26 kombe, u bë baza e Bashkimit të Popujve të Kombeve në luftë kundër fashizmit. Klasa e vjetër politike me mbretin Zog dhe lakmit greko-jugoslave, të cilat gjetën mbështetjen e Britanisë, e lanë Shqipërinë jashtë Kombeve të Bashkuara. Kuvendi i Madh i Pezës, shtator 1942, u bë gur themeli i Bashkimit të Shqiptarëve në frontin antifashist nacional shqiptar pa dallim feje, krahinë e ideje, duke hapur rrugën mundësisë për përfshirje të Shqipërisë në Kombet e Bashkuara. Si rezultat i këtij bashkimi antifashist, udhëheqësit kryesorë të Kombeve të Bashkuara, SBA-s, Britania e Madhe, Bashkimi Sovjetik, në dhjetorën e vitit 42 shprehin për njëjtje të pavarësisë dhe të rezistencës së popullit shqiptar. Deri në fund të vitit 43 në rezistencën antifashiste bënin pjesë 3 forca politike: Partia Komuniste Shqiptare, një organizim politiko ushtarak mbarkombëtar nga Shkodra deri në Vlorë, edhe i shtri dhe në trojet e Kosovës, organizata e ballit kombëtar me i shtrirë kryesisht në jug të Shqipërisë, dhe pas daljes nga fronti nacional shqiptar, organizata e legalitetit me i shtrirë kryesisht në rajonin Krymat. Pas pushtimit gjerman 9 shtator 43, balli kombëtar e la rezistencën. Në shumicën e rasteve formacionet e saj ushtarake të paguara të armatosura nga gjermanët bashkëpunuan hapur me ta për likujdimin e rezistencës antinaziste që bënin partizanët në Shqipëri. Si dhe bashkëpunuan edhe politikisht, pasi disa nga udhëheqësit e tyre, 3 vetë, u futën në qeverinë pro-gjermane. Organizata e legalitetit qëndroi e tërhequr, por bashkëpunoi hapur me qeverinë pro-gjermane dhe njëri nga udhëheqësit e legalitetit u bë kryeministër i gjermanëve në Shqipëri. Ushtria pushtuese gjermane arriti që me demagogji, para dhe armatim të vendosi përballë rezistencës antifashiste në Shqipëri në jug të vendit formacione ushtarake të ballit kombëtar, enveri drejtues të qeverive pro-gjermane për krijimin e beslidhjeve të krahinave të veriut, zgjoja antikomuniste dhe në bashkëpunim të hapur e të fshehtë për shkatrimin e rezistencës antifashiste në Shqipëri, që sot studiues të ndryshëm ne shesin si luftë civile. Kontributi, lufta dhe sakrificat e shqiptarëve që krijuan Frontin Nacional Shqiptar në Pezë, që krijuan shtabin e përgjithshëm të ushtrisë partizane vullnetare nacional shqiptare në Labinot, që në bashkëpunim me britanikët krijuan formacionet e mëdha të ushtrisë partizane antifashiste, i dhanë Shqipërisë vendin e nderit në radhët e Kombeve të Bashkuara.
i përjetshëm, qoftë kujtimi i dëshmorëve, e përjetshme puna dhe vepra dhe lavdia e frontit antifashist shqiptar. Faleminderit. Faleminderit zotit Eki për mënyrën shumë racionale të prezantimit të kombëtesës tuaj, me pankartat dhe me përfundimet e goditura. Unë mendoj të kemi një falënderim të përzemërt për gjithë kombëtuesit, të cilët me shumë përgjegjësi, me shumë kompetencë profesionale kanë përgatitur kombëtesat e tyre për këtë ngjarje të madhe. Mendoj se objektiviteti i studimit historik na bën që ta bëjmë historinë mësuese të mirë për të shikuar më mirë të ardhmen tonë. Ju faleminderit gjithëve për parë. E mbyllim konferenca sa më të mira të bashkë.